Mirë se keni ardhur në Ekopolitikë me mua Besart Kadian. Teksa lufta kundër koronavirusit vazhdon dhe Shqipëria është e mbyllur nga ora 1 e pasdites në të gjithë Republikën e Shqipërisë, qytetarët në fund të muajit janë të shqetësuar për pagat që do të marrin, nëse do t'i marrin nga puna ku kanë qenë, për bizneset të cilat janë të mbyllura nëse do të kompensohen nga qeveria, për bizneset ndoshta edhe të mëdha, të cilat nuk dinë nëse do të marrin apo jo akses nga fondi për 100 milion euro që është vendosur nga qeveria si garanci, apo do të mbyllin bizneset. Janë shumë pikpyetje që ka ekonomia shqiptare sot. Gjithashtu financat janë në stres sepse mbyllja e aktiviteteve të biznesit bën që të ketë më pak të ardhurar për buxhetin e shtetit. Dhe janë në dy kraje, pra ekonomia nuk lëviz, gjithashtu dhe financat nuk kanë situash të ardhurar mjaftueshëm për të kompensuar ndoshta të gjithë qytetarët njëkohësisht. Ky ka qenë artikulimi kryesor i kryeministit Rama, i cili ka thënë që jemi vetëm dhe ekonomia do të ketë vështirësi. Gjatë emisionit kemi të ftuar zonjën Anila Dene, e cila është ministre e financave dhe falenderoj që pranoi ftesën. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dhe zonja Arben shkodën në pjesën e parë, e cila është shoqata e prodhuesve. Zonja Denaj, do ju lej juve të shpjegoni si është një situatën dhe çfarë masash keni marrë, por qytetarët kanë sërish pyetje të thjeshta, pra ç'do bëhet me mua në kategori të ndryshme ndoshta ku punojnë, por ç'do bëhet me mua në fund të muajit dhe sa do zgjasë kjo situatë. Së pari falenderoj për ftesën dhe sigurisht kjo është një situatë e vështirë për gjithë, ju e shpjeguat në sinkronin e parë të prezantimit. Si për financat e shtetit, ashtu dhe për financat e çdo familje dhe çdo biznesi. Ndërkohë, masat e paraprakë të marra adresojnë nevojat më imediate të dy frontave, si të buxhetit shtetit, ashtu edhe të qytetarëve, ata të cilët në gjykimin e parë janë më të ndjeshëm, dhe së dyti, në perspektivë, në varësi të situatës dhe përshkallëzimit të kësaj situate, do të duhet që të shikojmë si skenar të dytë, më pesimist nëse do ketë një përshkallëzim të situatës për buxhetin e shtetit, por ndoshta edhe një rishikim të masave në varësi të kostsgjatjes së kufizimeve, vështirësive për të përballuar me luftën kundër kësaj sëmundje dhe mbi të gjitha betejën e madhe që kemi për rimbëkëmbjen ekonomike pas saj. Kjo është e qartë për gjithë, nuk është vetëm një luftë në kontekstin shqiptar, është një luftë botërore dhe të gjithë qeveritë kanë marrë masa sipas mundësive të tyre, duke filluar nga ato që kanë të bëjnë me mundësitë ekonomike, por dhe më gjërë. Unë shoh, po. Do të shtoja që ju keni thënë që të paktën të gjithë është gjykuar stresa që dënë vështirësi më të madhe, janë bizneset që gjenden në fashën 0 deri në 14 milion lekë, dhe për këtë të gjithë punësuarit dhe vetë punësuarit, ata që kanë deklaruar pagën dhe ata që kanë pagën në deklaruar 0, regjistrat, do të përfitojnë pagën minimale për 26.000 lekësh. Dhe qytetarët tu janë konfuz, kush përfiton, pra një lokal që ka 10 njerëz të punësuar, të 10 përfitojnë, apo vetëm një person që ka xheun deri në 140 milion lekë? Në fakt, situata nuk është se ka goditur vetëm fashën të cilën e kemi adresuar një ndihmë paraprake, ka adresuar të gjithë bizneset. Megjithatë, le të bijem dakord që ka një situatë paraprake dhe emergjente për të adresuar. Së pari janë bizneset të cilët janë mbyllur. Urdhër të ministrit përgjegjës për shëndetësinë dhe sigurisht këto bizneset janë të para të adresuara në paketën e ndihmës. Së dyti, brenda bizneseve të mbyllura, kemi hyrë dhe kemi parë pjesën më të vështirë për të përballuar këtë situatë ekonomike. Edhe një herë theksoj, kjo nuk ka prekur vetëm bizneset me xhiro mesatare vjetore nga 0 deri në 14 milion lekë. Jemi të bindur që kjo ka prekur të gjithë bizneset dhe besoj gjatë gjithë ditës, gjatë gjithë kohës sot do flasim për mënyrën se si ka prekur dhe fashat e tjera të bizneseve. Por në këtë kategori, pjesa e të vetë punësuarve dhe të punësuarve të cilët kanë edhe një deklarim 0 në deklarimet e Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve, janë gjykuar si një pjesë e cila ka nevojë për të adresuar në mënyrë të menjëhershme me një pagë minimale, e cila është 26.000 lekë. Dhe ky fond mbulon pjesën e të paktën 60.241 personave. Pra,
Më falë edhe njerë që ta kuptojmë, janë të gjitha bizneset deri në 140 milion lekë të vjetra që kanë xhiro në vit, por që kanë vetëm një punonjës apo të vetë punësuar, thoni? Ose janë më shumë? Bizneset të cilët janë mbyllur, në radhë të parë të bijem dakord që janë gjithë bizneset brenda kësaj kategorie të mbyllur me urdhër të Ministrit të Shëndetësisë. Pra janë bizneset të cilat janë pezulluar për këtë periudhë kohë nuk funksionojnë dhe kanë qarkullim vjetor deri në 14 milion lekë. Kjo është kushti i parë. Pastaj pjesa e të punësuarve kuptohet ka të bëjë me disa kategori. Është kategoria e personave të cilët janë të punësuar dhe kanë deklaruar dhe një pagë, prej së cilës paguajnë sigurime shëndetësore dhe sigurimet e pensionit, por ka edhe familjar brenda këtij numri që përmenda pak më lart, 60.240, të cilët janë familjar të këtyre bizneseve, të drejtuara nga bizneset e vogla, por që kanë deklaruar një shumë zero në nivelin e pagës. Dhe kjo kategori do përfitojë nga fondi i ndihmës ekonomike, nga vlera e 26.000 lekëve. Konkretisht, janë 60.421, siç e tham, ku vetëm punonjës të cilët kanë të deklaruar paga janë 30.758. Pjesa tjetër, pothuajse gjysma, kanë deklarime të cilat janë me pagë zero dhe janë 32.100. Pra është gati gjysmë për gjysmë numri i personave të cilët janë në kategorinë që kanë deklaruar pagën dhe ata që kanë deklarime, po e kanë me pagë zero. Të dy përfitojnë këtë vlerë. Kjo 60.000 persona përveç tyre, më falë, përfitojnë edhe ata që janë me ndihmë ekonomike dhe ata që janë të papunë. Po, përpara se të shkojmë te dy grupet e tjera, më lejoni që tek ky grup të theksoj kur fillon efektiviteti i pagesës, sepse është shumë e rëndësishme ju e thënë më parë që çfarë do të presin në fund të këtij muaji apo kur do të marrin pagesë. Në fakt, kjo pagesë dhe ky akt normativ fillon zbatimin e tij nga një muaj që vjen, pra dhe nga data 1 prill. Pra marsi do të presin ta kenë marrëdhënie me bizneset siç kanë qenë, nga 1 prilli fillon, kuptoj. Ësakt. Që ta kemi këtë të qartë dhe të mos kemi krijuar një keqkuptim edhe me dëgjuesit aktualisht apo të interesuarit për këtë kategori. Ndërkohë, procedura është e tillë dhe akti normativ është në proces aprovimi, ndërkohë që ne mund flasim të gjithë jemi duke punuar, siç e shikoni, edhe mund të jetë edhe duke aprovuar, ndërkohë ka parashikuar që në 10 ditëshin e parë të muajit prill, të gjitha këto biznese në këtë kategori do të bëjnë deklarimin sipas një formulari që do të vijë në dispozicion nga administrata tatimore dhe sigurisht ne të hënën dhe të martën do të komunikojmë në mënyrë masive se kush është formulari, si do të plotësohet, pra mos ketë shqetësime për këtë. Dhe 10 ditësh i parë është afati kohë që i lejohet gjithë bizneseve për të bërë këtë deklarim të punonjësve të tyre, qoftë ato me pagë zero apo me pagë deklaruar, për të arritur deri tek numrat e llogarisë, pasi kuptohet, nëse 32.100 nuk kanë deklaruar numrin e llogarisë, do duhet ta deklarojnë numrin e llogarisë, pasi kjo pagesë do shkojë direkt në llogaritë e tyre bankare. Dhe nuk do të jepet bizneseve, do të jepet direkt çdo personi që bën në pjesë në këtë grup prej 60.400. Pra do jepet direkt personave, jo biznesit. Po. Dhe ky 10 ditë është e nevojshëm për të parë dy elemente. E para është në këtë fash kategorie që përmenda pak më parë, është i mbyllur dhe kush është numri i llogarisë. Në mënyrë që mbas datës 10, gjithë ky procesim, që sigurisht ndodh paralelisht dhe administrata tatimore ka të dhënat dhe i kurizon këtë dhëna me ato që sill biznesi, do të ketë mundësinë që në ditët në vijim me një lëvizje automatike të transaksionit nga llogaria e thesarit te llogaritë individuale për bankat të deklaruara të bëhet transferta, por sigurisht kjo do të jetë pagesë e muajit prill, nuk është e muajit mars. Kuptoj, pra marsi mbetet pa pagesë normalisht sepse ka zënë themi në mes të marsit dhe qeveria fillon nga 1 prilli të marrë masa për qytetarët për pagesën. Ndërkohë, akti normativ ka adresuar që fondi që i takon kësaj kategorie dhe dy grupe të tjera që ne do të adresojmë në vijim pas kësaj, është për 3 muaj. Pra është për muajin prill, maj dhe qershor. Ju mendoni që kjo do të zgjasë deri në qershor si situatë, pra parashikimi i qeverisë është që kjo situatë mund të zgjasë deri në qershor?
Nuk mendoj që ka ndonjë qeveri sot që bën parashikim se sa do zgjasi. Po masat janë deri në qershor, këtë po pyes. Masat në buxhet të shtetit janë marrë deri në qershor. Dhe kuptohet në akt normativ ka vetëm një datë fillimi, që është 1 prilli, dhe ka një buxhet të parashikuar që të ketë gjithmonë mundësi dhe kohë që në qoftë se situata përshkazohet, të ketë mundësi në këtë 3 mujor të adresohen. Unë sigurisht dhe ju të gjithë ne do dëshironim që kjo të mos ishte e materializuar si një skenar, por kemi 3 muaj kohë nëse do duhet të rishikohet. Qoftë në kontekstin e kthimit, që unë besoj sido që tjetë do të ketë efekte gjatë prillit, majit, patjetër, por edhe në qoftë se do të ketë nevojë për ta shtyrë dhe për ta rishikuar brenda një buxhetimi të dytë, i cili është një buxhetim që ne parashikojmë të ndodhi dhe për aktin normativ apo për rishikim në buxhetin në periudhën e 6 muajit të dytë të vitit 2020, pasi besojmë që ky akt normativ që ne pam aktualisht adreson vetëm këtë situatë e parë në këndvështrimin mesatar dhe jo në adresimin të një skenari pesimist. Që në të njëjtën periudhë të ajustonim buxhetet përkatëse për të parë edhe shtesat dhe nevojat të tjera. Ndërkohë janë 2 grupe të tjera shumë të rëndësishme për të adresuar dhe që edhe një herë theksoj, nuk janë të vetmet grupet të prekura nga kjo situatë, por janë grupet të cilat kanë nevojën më imediate dhe është një ndihmë ekonomike për grup nevojat më imediate dhe sigurisht pjesa e fondit të papunësisë është e rëndësishme për të parë se si mundet të shtohet dhe pjesa e fondit të personave të cilët sigurisht kanë nevoja dhe duhet të adresohen me ndihmë fondit të ndihmës sociale, edhe kjo ka një ndihmë me gati 2 fishim të shumës. Okej, vetëm qose mundet se kam shumë pyetje ndërkohë që ju flisni dhe janë pafund me sa duhet, pas ka patur nevojë publiku për këtë daljen tuaj për detaje. Pra ju thoni që 10 ditët e para, se janë shumë pyetje për ta rikthyer edhe një herë atë diskutim, në 10 ditët e para të prillit, të gjitha bizneset e vogla apo nën 14 milion lek do të bëjmë vetë deklarimin për punonësit që kanë dhe më pas juve do të kaloni nga thesari direkte në buxhetin e tyre. Bizneset kanë mbyllur me urdhër. Kuptohet që do ketë mbas 10 ditësh do ketë një korakordimje dhe pastaj do fillojnë pagesat, që të mos pretendojmë që në datë 11 kemi më njëherë pagesat që të jemi të qartë. Dhe deri në fund të prillit. Po, gjatë gjithë kohës do të jetë një proces që do të avancojë pagesat. Arben, nëse keni diçka për të shtuar? Jo, faleminderit. Te 2 grupet e tjera, te grupet që kanë të lidhje me grupin e papunësisë, ne kemi 2700 persona dhe ata që përfitojnë mbështetje sociale janë diku te 60750. Dhe kështu ne adresojmë gati 120.000 persona në këtë ndihmë të parë të adresuar në këtë akt normativ. Kuptoj. Faleminderit. Pra 60.000 janë ndihma ekonomike, të cilat janë dhe familjar brenda dhe 2 fishi normales. 2.600 janë të papunë që janë të regjistruar dhe 60.000 ishin nga bizneset e tjera të vogla që u përmendën. Ndërkohë, Arbeni përfaqëson industrinë e prodhimit, dhe përveç se shqetësimi që kanë qytetarët që janë të vetëpunësuar është dhe industria. Arben. Po, në fakt, faleminderit për ftesën sot në emision dhe dëgjova me vëmendje ministrën, ndërkohë që do doja të parashtroja le të themi një diskutim i cili lidhet shumë me ekonominë. Në fakt, ministrja filloi të fliste në lidhje me asistencën sociale. Jemi shumë dakord që në rastin e kësaj emergjence, siç ishte edhe tërmeti, pastaj dhe Covid-19, energjitë fillestare të qeverisë dhe vëmendja fillestare e qeverisë e gjithë qeverive, jo vetëm e jona, ka qenë gjithmonë për të përballuar emergjencën shëndetësore, dhe është mëse normale. Më pas duhet të merret me shtesat në nevojë, duhet merret me asistencën sociale për njerëzit që kanë nevojë për ndihmë, të moshuarit, pensionistët, ato që janë të papunë, por më pas gjithë konsiderata dhe gjithë vëmendja duhet të orientohet tek ekonomia. Nëse flasim për ekonominë, natyrisht që një shtresë e cila ne fatkeqësisht e kemi me shumicë dhe janë të vetpunësuarit, pastaj vijon me kompanitë mikro ose supermarket mikro, të mesme, të vogla dhe të mesme, dhe më pak kompani të mëdha. Natyrisht që prapë vëmendja do shkojë drejt kompanive mikro
dhe SME-ve. Megjithatë duhet të kuptojmë një diçka. Nëse neve do ta trajtojmë ekonominë ashtu siç është, unë besoj që vëmendja menjëherë e qeverisë duhet të jetë edhe për sipërmarrjen e madhe. Pse? Konkretisht, Arben, çfarë kërkoni? Se janë jashtëzakonisht shumë mesazhe qytetarëve që kanë pyetje konkrete dhe është koha për gjëra konkrete. Lejoni të artikulohemi, sepse është nevojshme që të artikulohemi, sidomos në këtë emision. Sipërmarrja e madhe, keni parasysh që është motori i gjithë ekonomisë vendit. Nëse kemi një prezencë shumë të madhe, 90% të SME-ve, sipërmarrja e madhe është ajo që furnizon SME-t me mallra, produkte, shërbime. Sipërmarrja e madhe është ajo që investon, le të themi, në ekonomi në një mënyrë caktuar, punson në fabrika, pra nuk kemi të vetë punësuar, të cilët, le të themi, kanë ato hallet dhe problemet e tyre, por kur flasim për sipërmarrjen e madhe, kemi punësuar në një fabrikë kemi 1500 veta, mund të kemi 2000 veta në një fabrikë tjetër. Pra, duhet të ketë një vëmendje në paralel edhe për sipërmarrjen e madhe. Konkretisht, Arben, çfarë kërkoni? Pra, që mund ta di dhe publiku dhe çfarë mund të bëhet e komunikueshme publikisht. E tërë sipërmarrja do kaloj në 4 hallka të kësaj situate. Në hallkën e parë, dhe unë besoj që edhe Ministria e Financave dhe Ekonomisë duhet ta ketë në vëmendje, është gjithë problematika që ne po hasim sot për sa i përket tregut jashtëm dhe sigurimit të lëndës parë dhe të produkteve, makinerive dhe pajisjeve. Nuk jemi vetëm ne në emergjencë, është gjithë bota në emergjencë, dhe duke qenë në gjithë bota në emergjencë, qoftë gjetja e lëndës parë, qoftë dhe transporti ndërkombëtar kanë hyrë në një situatë kaotike. Por momentin, fatmirësisht, furnizimet kanë vijuar, por ne nuk e dim, siç e tha dhe ministri, nuk e dim se çfarë do na sjell prilli, çfarë do na sjell maj, dhe se si do të qasen tregjet e tjera edhe me situatat e brendshme nëpër ekonomitë vendore, por edhe me tregtinë ndërkombëtare. Kështu që duhet të ketë një vëmendje të shtuar për sa i përket lehtësirave që do na krijohet, sipërmarrjes madhe, e cila furnizon ekonominë shqiptare, lehtësirat për shembull pagimin e tatim fitimit tani këto 3 mujor. E kërkoni të vazhdojë apo të anullohet? Ja të vim aty. Së pari lehtësira për sa i përket procedurave doganore. E dyta, normalisht duhet kemi një lehtësi në kohë për sa i përket të VSH-s, e cila parapaguhet në dogana. Nuk mundemi ne që të vazhdojmë me të njëjtën situatë, si kur ishim në normalitet, që ne paguajmë të VSH në dogan paraprakisht dhe pastaj kur të shitet malli rimbursohet. Jo, duhet të hyjë në skemën normale të transferimit të TVSH-s, e cila paguhet në momentin kur është kaluar tek shitja. Dhe kjo është një lehtësi e madhe sepse është 20% e likuiditetit i cili shpëtohet për ato momente kur i duhen importuesit të lëndëve të para apo importuesit të mallrave. Kur flasim për tatim fitimin, qeveria duhet të jetë shumë le të themi lehtësuese në këtë rast, sepse ne kërkojmë që tatim fitimi, i cili është një parashikim, i cili është bërë bazuar në xhiron e një viti më parë, duhet të pezullohet për momentin. Dhe ato tatime të cilat do gjenerohen, do paguhet, ato fitime që do gjenerohen, do paguhet tatim fitimi. Pra, thjesht ta postojmë në kohë dhe të kemi mundësi likuiditeti. Sepse, me besar, kjo krizë e kësaj emergjence do jetë e bazuar në 2 segmente. Këtë do thoja se edhe komendet që po vinë është që kërkesat tuaja janë për skenarin B, falë Arben. Pra, çfarë ju kërkoni është skenari B, ndërkohë që qytetarët kanë pafund mesazhe dhe janë pyetur nga më të ndryshmet dhe kanë emergjente si thua pagesën në fund të muajit. Kurse kjo do të është pjesa e skenarit B që ka menduar kryeministri. Një sekond. Skenari B, sipas kryeministrit, ndoshta mund vinë në fund të muajit, por ndërkohë ne kemi filluar të ndjejmë skenarin B. Kemi filluar ta ndjejmë sepse sot tregjet e eksportit, aty ku ne çojmë mallrat e eksportit kanë filluar të mbyllen. Sot kemi një largim nga kontratat e mëparshme. Pra, porositësit e kontratave në Itali, në Francë dhe në vendet e tjera kanë filluar të shtyjnë marrjen e porosive nga ana jonë. Pra, ne kemi sot produkte të prodhuara, të cilat nuk i eksportojmë dot sepse janë shtyrë në kohë marrja e këtyre produkteve. Çfarë do thotë kjo? Një mungesë likuiditeti dhe një ngërç në sektorin e madh të biznesit. Kuptoj, zonja ministre, do Arbeni i shpjegoj kërkesat kryesore të biznesit madh, por me ç'po shoh unë, po e bëj me dije edhe për ju, ndoshta, por janë pafund mesazhe nga më të ndryshme që kanë qytetarët. Pra janë profesioneve ndryshme, të bizneseve ndryshme, dhe ka edhe paqartësie ndoshta dhe kjo emision shihet si dritares ndoshta për komunikuar. Kështu që keni mundësinë për t'i shpjeguar.
Përpara se të filloj të diskutoj edhe për çështjet që parashtroi zoti Shkodra, më lejoni të theksoj që këto pyetje që kanë qytetarët do jenë pyetje të përditshme. I njëjti qytetar mund të ketë disa pyetje. Dhe është shumë legjitime dhe shumë e nevojshme për të dy palët që të komunikojmë. Kjo është arsyeja pse kryeministri ka lançuar platformën e një komunikimi të drejtë për drejtë dhe unë ju them që ne kemi çdo ministri, kemi caktuar 15 deri 20 veta në çdo ministri për të komunikuar në mënyrë të drejtë për drejtë dhe janë për disa fusha dhe është e njëjta platformë ku të gjithë kërkesat edhe regjistrohen edhe ndiqen. Dhe sigurisht kjo në mënyrë absolute për të mos i përpisht as pak as një përgjigjeje të pyetjeve sot, por dhe si një platformë e qëndrueshme e shqetësimeve të qytetarëve, mua më duhet që ta lançoj dhe ta rilançoj përsëri. Së dyti, ka nevojë që të kuptojmë që edhe për biznesin, sikurse edhe për shtetin, kjo është një situatë që asnjëri as nuk e dëshiron, as nuk e parashikoi. Dhe të adaptohesh në këtë situatë nuk është kollaj, nuk vjen pa kosto. Të gjithë unë lançova dje dhe në ditët më përpara kur kam folur për aktin normativ, por nuk dua ta bëj temë bisede sot, nevojën për dyfishim të deficitit buxhetor, të rritjes së ekspozimit të borxhit, edhe pse e pam dhe ripam uljen e të ardhurave, sikurse adresuam shumë të caktuara si për ndihmën ekonomike, ashtu edhe për shëndetësinë, dhe në një farë mënyrë këto janë rialokime dhe adaptime të cilat as për shtetin shqiptar dhe për buxhetin e shtetit nuk janë të lehta. Dhe sigurisht ne duhet kuptojmë një gjë që nevoja dhe mirë kuptohen nga biznesi, po duhet shikojmë deri ku mund të mbështeten. Më lejoni të adresoj disa element të cilët janë më lehtësisht të adresueshëm dhe disa që janë më vështirë për të adresuar. Duke filluar nga pjesa e doganës. Me zotin Shkodra ne kemi folur kur ka pasur probleme dhe vërtet ka pasur probleme të situatave në dogan, por besoj që prej një jave dhe në mënyrën se si ne kemi reaguar, kemi komunikuar, në të gjithë pikat doganore nuk ka më vonesa, nuk ka situata ku ekziston vetëm doganieri, por nuk ekziston agjencia. Dhe sigurisht nëse kjo do evidentohet në ndonjë rast, ne do ta bëjmë të mundur që të nesërmen të zgjidhet. Pra, kjo është një mënyrë reagimi edhe kur ka një situatë për të cilën neve sigurisht marrim masa në mënyrë të menjëhershme. Dhe në 24/7 ne shërbimin doganor e kemi të hapur. Ka problematika që lidhen me qarkullimin jo vetëm nga pikat tona doganore, por edhe për faktin se në të gjithë vendet, qoftë rajonit apo ato me cilën ne kemi më shumë tregti, siç është Italia, ku 60% e importit realizohet nga Italia, ka kufizime nga gjetja shoferëve për ta sjellë deri në port. Mos flasim pastaj për pjesën e gjetjes mallit apo të elementeve të tjera të pagesës menjëherë në kesh, i cili sigurisht zërradhen dhe krijon mundësinë e likuiditetit. Prandaj e kuptoj shumë mirë që gjithë modeli i bizneseve po ndjen sot vështirësinë e likuiditetit. Dhe në këtë nevojë shtyrja janë tre situash detyrime të menjëhershme që biznesi paraqesohet çdo muaj. Është fondi i pagave, është pjesa e detyrimeve nëse ata kanë një kredi në bankë dhe është fondi i taksimit. Këto janë tre situash detyrimet më të mëdha të biznesit. Kuptohet, bizneset ndryshme kanë edhe kosto të tjera, po janë veçanta. Nëse në raport me bankat u ndërmor nisma për të krijuar një mundësi dhe një hapësirë që presioni të mos ishte brenda këtyre 3 muajve menjëhershëm me atë procesin e shtyrjes me 3 muaj, sigurisht kjo i krijon një mundësi likuiditeti dhe nuk mund ta anashkalojmë këtë fakt. Pra, është një element. Më falni zonja ministre, po vetëm se kemi një situatë për sa i përket bankave. Sot bankat nuk po qasen me të njëjtin model. Pra, kemi një situatë e cila ishte e paqartë dhe ndoshta ka nevojë për të qartësuar, ndoshta ka nevojë për të rregulluar më tej, sepse do kishte qenë shumë më mirë sikur të kishim patur një shtyrje automatike për 3 muaj dhe më pas ne të diskutonim për skedulime dhe tjera. Kjo është një situatë e jashtëzakonshme dhe kërkon dhe masat jashtëzakonshme, po dhe kontribut jashtëzakonshëm. Dhe bankat duhet të jenë partnerë në këtë kontribut. Bankat nuk mund të jenë gjithmonë me fitim, ndërkohë që neve vuajmë, ndërkohë që qeveria vuan dhe bankat të jenë gjithmonë në një safe mode. Pra në një vend komod ku ato mund të performojnë gjithmonë sikur është çdo gjë normale.
Nuk do të hyja në kontradikt me ju tani, por dua të them që parimi i zbutjes së likuiditetit është një parim që në këtë element bankat e treguan hapësirën. Pjesa operacionale, nëse dua të bëj paralezë me doganat, mund të zgjidhet edhe me bankat. Kjo është pjesë e dialogut. Nuk mendoj që mungon vullneti. Në këtë aspekt, hajde të shikojmë se si mund të dialogojmë më shumë. Por ka një presion më të ulur nga bankat dhe ky është fakt. Së dyti është pjesa e pagesave dhe së treti është pjesa e tatimeve. Në raport me TVSH-n, nëse ju biznesin e keni mbyllur dhe marrim një rast hipotetik, sigurisht që TVSH-ja do vjen duke ulur dhe kjo është ndikimi menjëhershëm edhe tek të ardhurat e buxhetit të shtetit, të cilat sigurisht janë parashikuar në ulje për të gjithë muajt në vijim, sidomos. Do kalojmë në pjesën e dytë, faqen ndërpres. Për tatimin në fitim, që e përmendi dhe zoti Shkodra, jemi në fund të marsit. Dhe sigurisht, neve kemi një periudhë 3 mujore të lënë si një hapësirë për gjithë bizneset, për të bërë gjithë deklarimet dhe për t'i dorëzuar ato në fund të marsit. Ka 2 forma deklarimesh, është ai që ndodh nëpërmjet një 2 faqe online, i cili do ekzistojë dhe është i detyrueshëm për deadline-in në datën 31 mars. Ndërkohë kemi edhe një deklarim i cili ka shumë më tepër kompleksitete, detaje, të cilën ne kemi shtyrë dhe për të krijuar lehtësi bizneseve, e kemi përputhur me deadline-in që është në QKB sipas procedurave të reja të QKB-s dhe është online dhe ka shumë më tepër detaje. Dhe në këtë mënyrë mjafton të jetë njëri prej tyre, nuk ka nevojë të jetë dhe në hard copy dhe në online. Prandaj menduam 30 koriku, 31 koriku është data e fundit e deklarimit. Kjo nuk pengon as pak bizneset të cilët gjatë vitit kaluar i kanë realizuar fitimet e tyre për të deklaruar këtë vit dhe për të paguar fitimin. Këtë vit llogaritet me parashikimin e vitit në fillim të vitit apo jo? Po ndërkohë për vitin tjetër, sepse ne e dimë që nga 1 prilli, dhe këtë i bën referencë zoti Shkodra, dhe deri në 31 mars të vitit tjetër, ky vit përdoret referencë për të parapaguar çdo muaj. Ne jemi të përgatitur dhe me administratën tatimore që sigurisht do të ketë rivlerësime, sepse është natyrale. Dhe këtë rivlerësim do ta ofrojmë si shërbim. Dhe kjo sigurisht ka një kosto administrative, po kundrejt vlerësimit të faturave që janë lehtësisht të mundshme për të përballuar. Atëherë më duhet të bëjmë ndërprerje publicitare dhe zonja ministre nuk e dija që nuk është kush është më rëndësishme këto ditë, vetëm koronavirusi apo dhe ekonomia, se mesazhet janë jashtëzakonisht pafund dhe do mundohemi të paktën të selektoj dhe t'ju bëj disa me dije në pjesën tjetër të emisionit. Arben, faleminderit dhe nëse ke diçka për shtuar gjatë emisionit mund ta çosh me mesazh. Ndërkohë kemi edhe të ftuarit e tjerë. Reklama dhe kthehemi sërish në studio. Jemi rikthyer sërish në Ekopolitikë për të folur për paketën që është në ndihmë të qytetarëve në këtë kohë ku është mbyllur gjithçka praktikisht në Republikën e Shqipërisë. Ka shqetësimet nga më të ndryshmet, pra imagjinoni me qindra mijë njerëz që bëjnë punë të ndryshme, profesione ndryshme dhe hallet janë krejtësisht të ndryshme dhe hallit nuk i ngjan në këtë rast. Shumica e prej njerëzve janë të shqetësuar për qeran, janë të shqetësuar nëse aty ku kanë marrë ambient me qera biznesit do t'ja paguajnë apo jo, nëse do ndihmojë qeveria për këtë pjesë. Disa shtete kanë bërë një zgjedhje të tillë. Ndoshta edhe Shqipëria mund ta mendojë për të ardhmen. Por ajo çfarë dihet, që u tha edhe në pjesën e parë nga ministrja e financave zonja Nila Denaj, është që paketa do fillojë të adresojë kryesisht pagesat për periudhën e prillit. Pra ndoshta dy lajme janë që Shqipëria pritet të jetë në karantinë për një periudhë më të gjatë se që pritet në fillim. Do të lidhem sërish me zonjën me ministrën Denaj dhe ndërkohë është zoti Zakto Puzaj, ku javën e kaluar ka ngritur shqetësimit e gjithë industria turizmit që ka mbi 150.000 njerëz të punësuar gjatë verës, të cilët janë të shqetësuar pasi pas tërmetit edhe me koronavirusin, kjo industri është jashtëzakonisht e prekur. Zoti Puzaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë, zonja Denaj, shqetësimet si thash janë të shumta. Ndoshta nëse keni ndonjë komunikim për të bërë për si do jetë mënyra e informimit publikut në të ardhmen, që mos ta zogarojmë gjithçka në këtë emision. Sigurisht institucionet shtetërore janë në dispozicion të medias për çdo komunikim dhe administrata që unë përfaqësoj, ajo Ministrisë Financave dhe Ekonomisë së bashku me 2 administrata, Drejtorinë e Përgjithshme të Tatimeve dhe Doganave, është në vijim në dispozicion të medias. Por, siç e përmenda edhe në fillim të emisionit, është një platformë e prezantuar, gjithë platforma e bashkëqeverisjes është adresuar
totalisht në vëmendjen e saj drejt kthimit përgjigjeve të çdo pyetje dhe çdo ministri ka adresuar nevojat e pyetjeve që i takojnë fushës së përgjegjësisë së saj me një numër të konsiderueshëm punonjësish, të cilët janë 24 orë në përgjigje të menjëhershme me email ose me telefon. Dhe ky ka qenë një reagim i menjëhershëm i kryeministrit për të ulur pak edhe shqetësimet që mund dalin, sepse kushdo që dalin në media nuk mund të prekë të gjithë shqetësimin e çdo familjari, dhe njëkohësisht për të kuptuar dhe më shumë për nevojat që ka. Pra, ky komunikim duhet vazhdojë në platformat dhe në komunikimin që ekziston. Në faqet tona edhe në media do t'i bëjmë me dije të gjithë nevoja. Ndërkohë, një pyetje që vjen shpesh është puna për shembull e qerave të biznesit me biznes apo qytetarëve që nuk kanë pagesë dhe me sipërmarrësit. Pra, do kemi ndonjë masë për qerat, është menduar kjo pjesë? Së pari më lejoni të theksoj që ne vijmë nga një situatë, një fatkeqësie natyrore të mëparshme, ajo e tërmetit. Dhe kur flasim për qerat, ka dhe pyetje që lidhen me qeratë e banesave që vijnë nga kjo fatkeqësi. Nëse më lejon ta ritheksoj nevojën e mbajtjes premtimeve, është një moment i mirë për ta bërë dhe çdo fond i qeras banesave të dhënë brenda situatës së krijuar post tërmetit të 26 nëntorit vijon dhe do paguhet ashtu sikur sa është premtuar. Kjo është e para dhe e rëndësishme. Së dyti, ajo që ka lidhje me pyetjen tuaj është një marrëdhënie e dy palëve në të cilët shteti në fakt nuk ka një rol të drejtë për drejtë. Janë dy palë të cilat në mënyrë Jo, kjo është e qartë, është biznesi, por shqetësimi është real, po. Lidhen në një palë. Dhe të gjithë palët duhet ta kuptojnë që ka një mundësi, lehtësie, edhe nga pala e cila mundet në këtë kohë të krijojë një hapësirë më të lehtë për palën tjetër, përpara se këtë gjë t'ia kërkojë shtetit. Domethënë, këtë marrëdhënie dypalshe unë do ta nxisja si një bashkëpunim mes dy palëve të cilët në vite, sidomos kur kanë qenë të rregull në pagesa, besoj që është një moment të solidariteti që duhet të lindë mes palëve. Sepse angazhimi pastaj i qeverisë në forca juridike, unë do ta gjykoja jo të drejtë. Neve do të shikojmë se si të adresojmë nevojat, siç folëm pak më përpara, akoma pa mbaruar të gjithë nevojat e adresuara nga biznesi, ka akoma nevoja për likuiditete, siç është edhe një ndihmë ai fondi i garancisë që sigurisht zoti Shkodra, po të kishte më shumë kohë ne do ishim ende duke biseduar për të. Dhe aty shikojmë një hapësirë se si mund ndihmojmë bizneset, por që të hyjmë në marrëdhënie mes dy palëve është e vështirë. Kuptoj. Ndërkohë, një qytetar thotë për shembull, jam i shqetësuar dhe për shtëpina është dëmtuar nga tërmeti, kemi dalë shtëpi me qerat dhe s'kemi marrë akoma as muaj bonus qeraje. Rrezikojmë nga qeradhënësit na nxjerrin nga shtëpia dhe nuk dimë ç'të bëjmë. Pra, ky është një rast atëherë që sigurisht nëse të gjithë kushtet i ka plotësuar, gjatë gjithë kohës ne kemi lançuar procedurat se si do të regjistrohet, kanë qenë afate dhe nëse është i regjistruar për të marrë këto bonus qera dhe nuk e ka marrë, atëherë ai duhet të adresojë menjëherë nevojën, ju mund të ma kaloni edhe mua numrin e tij të telefonit. Patjetër, ka disa mesazhe se fati i këtij që ka me të të mërshëm. Kemi edhe një dyqan po sa hapim dot, na është prishur shtëpia nga tërmeti, jemi në karantinë, pra është nga të gjitha anët i bllokuar jeta e një qytetari të Republikës së Shqipërisë të rast. Fatkeqësisht, dhe edhe një herë, nëse është në këtë situatë, dhe është e pamundur sepse në të gjithë fondet e pagave e pagesave për bonusin qeras i kemi paguar që në janar, shkurt dhe mars, dhe për 3 mujorshin e ardhshëm ne kemi fondin të garantuar, sigurisht e kemi për gjithë vitin, po e kemi të hapur, e kemi të çelur në buxhet dhe ka marrëdhënie që lidhet me bashkitë me të cilën ai jeton dhe ka një marrëdhënie drejt për drejt me njësinë bashkiake. Por në çdo rast, unë jam e hapur që edhe ta marr vetë numrin e telefonit dhe ta adresoj çështjen nëse ka vonesë. Mund t'i bëj edhe një pyetje tjetër dhe ndoshta kjo është në formë opinion dhënie se sa politikë bërje, nuk e di pse, por përshëndetje, kam 2 biznese me 30 punonjës, njëra restorant dhe tjetra shitje me shumicë. Që të dyja i kam mbyllur dhe rrogat e punëtorëve nuk di çfarë të bëj. Unë nuk kam likuiditet për t'i paguar, pasi nuk kam të ardhura, më duhet t'i pushoj nga puna, pra kam formë pyetje sepse realisht nuk ka të ardhura mjaftueshme, megjithëse ka 30 njerëz të punësuar. Saktë. Më thatë si opinioniste. Jo, në këtë rast e kam fjalën nga që nuk ka paketë dhe pyetja e këtij është çfarë duhet bëj, t'i pushoj nga puna apo çfarë të bëj? Ne flasim për një situatë prej 2 javësh. Dhe në një situatë prej 2 javësh, sigurisht nëse biznesi është i mbyllur dhe kjo situatë do të vazhdojë, edhe biznesi ka shumë biznese që janë duke menduar një pezullim.
Dhe ne jemi duke parë edhe një shërbim online të këtij procesi nëpërmjet QKB-s, që edhe ky problem të ezaurohet. Unë parë sot në media edhe keq informime, le të themi, ose nevoja për të mos adresuar siç duhet situatën, pasi neve nuk pengojmë bizneset të cilat vendosin që të pezullojnë aktivitetin. Sigurisht, edhe për ne ka pasur pengesa për të dalë gjithë në punë, ne jemi njësoj të gjithë palët, dhe kjo ka sjell që disa nga proceset janë të gjitha online dhe brenda një jave ky proces online do mundsohet. Pra, nuk është intencional, le të themi. Kjo nëse biznesi shikon që kjo situatë do agravohet për një kohë të gjatë, por nëse situata nuk agravohet për një kohë të gjatë dhe biznesi ka pasur mundësinë në disa kursimeve, sepse ne flasim për 1-2 javësh, i cili sigurisht është pak e vështirë për ta materializuar si një kosto të menjëhershme për këtë muaj. Nëse ne do të jemi duke folur për të njëjtën situatë në fund të qershorit, absolutisht dhe kështu e imagjinojmë, do ketë vështirësi. Po në fund të marsit është shumë e vështirë të thuash që asnjë kursim, asnjë mundësi për të krijuar një fond rezervë nuk ekzistonte. Dhe nëse kjo ka ekzistuar, atëherë sigurisht do të shikojmë nëse pezullimi do të ishte dhe dalja e personave në statusin e të papunit, i cili ka një procedurë kur personi e fiton papunësinë dhe nuk është një procedurë e menjëhershme dhe do të përfitonte nga fondi panpunësisë. Kuptoj. Zak, ndërkohë industria juaj është ajo që është prekur në mënyrë të ose parashikoni që duhet të jetë jashtëzakonisht e prekur si nga konsumatorët vendës ashtu dhe nga turistët e huaj apo jo? Sigurisht industria e turizmit dhe e udhëtimeve është industria më e prekur në botë, nuk është çështje vetëm e Shqipërisë. Pothuajse e gjithë industria është në kolaps, hotelet në të gjithë botën, në restorantet, baret, pothuajse po mbyllen gradualisht. Jemi në një situatë kur punonësit janë të gjithë në shtëpi. Sigurisht që turizmi është një industri e prekshme, e rëndësishme, aq më tepër 8 vitet e fundit, kur ajo nxori nga kriza e Europën, 1 në 5 punonjës të rinj fillojnë punë në turizëm dhe në këtë situatë të vështirë, ku 32 deri në 36% e të ardhurat që siguron hoteli shkojnë për paga, sepse është kryesisht shërbim, situata është mjaft e vështirë. Pra jemi në fazën ku një biznes turizmi është në gjendjen e kolapsit total. Janë gati 93.000 punonjës që punojnë direkt dhe 291.000 punonjës indirekt, pra që kapin fashën e punonjësve të turizmit. I bie 47% e eksportit e mbulon turizmi dhe 48% e të punësuarve në privat. Pra, në rast se kjo industri do kalojë në kolaps, atëherë do të shikoni se do të ketë një kaskadë dhe do vazhdojnë të falimentojnë pastaj gjithë grupi i bizneseve që lidhen me këtë, deri tek bujësia. Pra sot jemi në fazë mungese likuiditeti. Nuk mund ta kuptoni dot se çfarë është një hotel i cili është pa punë, apo një bar apo një restoran, i cili ka një strukturë e cila duhet vazhdojë të ri e ndezur. Ka me 10 frigoriferë sipas standardeve që duhet të rinë me temperaturë deri në 18 gradë minus, ka me 10 materiale të cilët po afrojnë datën e skadencës dhe ka me 10 likuiditor, ndërkohë që sistemi pagesave të hoteleve ka një specifik. Pra kryesisht ka hyrë në funksionim pagesat online nëpërmjet OTA-ve, që janë Booking, Expedia, dhe pothuajse janë bërë rezervimet për gjithë vitin. Po flas për biznesin e mesëm, nuk po flas për kontratat e mëdha dhe për hotelet dhe resortet e mëdha. Të gjitha këto kontrata, pra disa nga këto janë me sistem i ke marrë pagesën, sepse ke bërë një ofertë minimale dhe nëpërmjet Booking dhe Expedia, që janë 2 motorët kryesor botëror të shitjes, kërkohet të rikthehen parat tek personat që kanë anulluar këto detyrim, domethënë kanë anulluar udhëtimet. Pra është një sistem kolapsi i tërë dhe për këtë është shqetësuar të gjithë organizatat ndërkombëtare që drejtojnë qoftë botën, po qoftë edhe Europën. Dhe së fundi, njoftimi vjen dhe nga organizata botërore e turizmit,
e cila i bën thirrje qeverive në datën 17 ka dërguar një letër të hapur ku i bën thirrje të gjithë qeverive të botës që urgjentisht, pra jo tani, jo mas 2 javësh, domethënë jo mas 2 javësh, jo më vonë, por tani duhet merrni 3 masa që janë emergjente. Dhe 3 masat emergjente janë të domosdoshme për të shpëtuar këtë industri e cila për thënë vërtetën në Shqipëri ka 4 vjet që ka marrë një zhvillim dhe sigurisht që është në fazën ku konsumon çdo të ardhur që bën për të rritur standardin dhe cilësinë dhe në momentin që ndodhet mbas një disfate të dytë, pra mbas tërmetit, është pothuajse në kolaps. Pra jemi në një moment kur kjo është parashtrimi i situatës që besoj të gjithë jemi dakord 100% me ju dhe nuk kemi kushtet që të mohojmë asnjë presje. Konkretisht, çfarë mendoni se mund të bëhet nga ana e qeverisë se s'është bërë apo çfarë sugjeroni? Shiko, atëherë ne kuptojmë situatën e qeverisë dhe nuk diskutohet. Atëherë unë po marr një shembull. Pra, këto direktiva, janë 3 direktiva që janë hedhur qoftë nga BE-ja, qoftë nga Banka Botërore, qoftë nga Organizata Botërore e Turizmit. Pra, ndihmë financiare për punojësit e këtij sektori me kushtin që ata të mos largohen nga puna. Qeveritë duhet të japin kredi etike pa interes për kompanitë globale, për edhe transportet, dhe bizneset e vogla dhe të mesme për ta shpëtuar këtë industri e cila po tjetë se bie, kjo është vështirë të ringrihet sepse e tillë është punë. Një punojës turizmi ka nevojë për trajnime të cilat janë të gjata. Dhe edhe treta është shtyrja e taksave, tatimeve, detyrimeve për një periudhë të paktën 12 muaj. Të gjitha këto lidhen që nga po flas që nga Amerika dhe deri Kosova sot ka aplikuar paketën e shpëtimit 200 milion euro, faza e parë po flasim. Çdo punojës i jep 170 euro. Zonja Dena, keni ndonjë diçka, ndoshta keni menduar për industri specifike apo jo siç është rasti i turizmit? Dhe 50% të qerave për biznesin e mesëm dhe të vogël. Ai që puna e qerave del gjatë gjithë kohës së shqetësimit kryesor i gjithë të vetpunësuarëve ose bizneseve të vogla, zonja Dena. Nuk po flas për Maqedoninë e cila i jep 400 euro për çdo punojës dhe për punojësit e agjencive turistike i jep pagën e plotë. Pra është një situatë për këtë lloj industrie që do të jetë shumë vonë në rast se do të lejohet që të shkatërrohet, pra të fillojë nga e para, të mbyllen aktivitetet, të kalojnë punëtorët në shtëpi dhe pastaj ndoshta nuk e di do të rikthehen dot apo jo mbas shumë investimesh. M'fal, ka diçka nëse mundet paktën nga mesazhet që vijnë. Disa njerëz thonë ne po diskutojmë për bukën e gojës, ndërkohë që këtu po flitet për industrinë. Zonja Denja, nëse mund ta shpjegoni pse janë të rëndësishme të dyja njëkohësisht. Okej. Jo, besoj që u shpjegua pse është e rëndësishme, sepse punësimi që siguron industria dhe ajo e turizmit që u përmend pak më parë, ashtu dhe industri tjera, industria prodhuese e përfaqësuar nga zoti Shkodra më parë, apo industri të tjera, po të kishim këtu dhe përfaqësues të fasoneve, call centrave të tjerë, kanë të njëjtën problematikë. Kanë problematikën jo vetëm të biznesit, përfaqësuar sot nga përfaqësuesit të cilët janë të organizuar shoqata, por rreth parë kanë punësimin. Dhe kanë, siç e tha edhe më parë, ka një numër të madh të punësuarish të cilët rrezikojnë pa punësinë. Dhe kjo është arsyeja që edhe për të folur për industri të caktuara, nuk është për të injoruar pjesën asaj kategorie që ka vërtet nevojë për atë pagën bazë që në terma të tjera u përmend nga ju. Tani, më lejoni të theksoj 2 element që nëse ne flasim për një skenar pesimist, sikurse të gjithë partikulojnë, neve vërtet jemi në këto kushte të një turizmi që nuk do ngre kokën. Megjithatë, unë do hezitoja, siç hezitova me buxhetin e shtetit për të rishikuar skenarin më pesimist, unë kam skenarin pesimist të gati, po unë do ta mendoja që ky është një skenar pesimist për të aktivizuar pak më vonë. Kjo nuk na pengon ta mendojmë, por jo ta materializojmë që tani, sepse edhe në raport me turizmin, nëse situata përmirësohet brenda 2 muajve, ne kemi muajt e verës para. Nuk dua të them që kjo duhet na qetësoj, por të paktën kemi avantazhin e sezonit përpara, që do të krijojë edhe një transformim të shpenzimit konsumit, ndoshta nga ata 6.2
milion turistë që erdhën vitin e kaluar, në më shumë lëvizje brenda vendit, po konsumi do të jetë. Pra, shpresojmë e para dalim të shëndetshëm nga kjo situatë, e dyta të kaloj sa më shpejt dhe të kemi mundësi të konsumojmë brenda vendit tonë dhe të shijojmë natyrën tonë dhe turizmi të ringrihet, jo ndoshta me të njëjtin ritëm. Sigurisht është një fatkeqësi që mbasi ke një tendencë rritje, të kesh këtë situatë, po përpara se të shkojmë tek dramaticiteti i të gjithë situatës, le ta materializojmë shkallë nga shkallë. Sot po flitet si do menaxhojmë 3 muajt e ardhshëm. Dhe nëse bien dakord për këtë, flasim për papunësinë dhe flasim për fondin e pagave për këtë numër kaq të madh, i cili në numër janë gati në total, përfshirë dhe pjesën që janë adresuar ndërkohë nga paketa, janë gati 475.318 për disa fasha biznesesh në raport me qarkullimin. Tani, nëse ne adresuam me këtë paketë menjëhershme me rrogë minimale 26.000 lekë pjesën që diskutuam pjesën e parë të emisionit, për bizneset e kujdoi industria, qeveria në paketën e anuncuar përmendi fondin e garancisë. Fondi i garancisë është e drejtë nga të gjithë palët që dëgjojnë emisionin nga bizneset rreth parë, nuk është materializuar në një skenar që të jetë i prekshëm dhe për këtë arsye të jetë le të themi i aplikueshëm prej tyre. Megjithatë në javën tjetër do të kemi gati një skenar të tillë, por fondi i garancisë është menduar si një paketë ndihmëse për biznesin, për industrinë, që të mos lejoj këta të punësuar ti nxjerrin në tregun e të papunëve. Dhe për këtë periudhë 2 deri në 3 mujore, të kemi mundësi që nëpërmjet një fondi të formës kredisë afat shkurtër, të garantuar me garanci sovrane, dhe duke qenë se është e garantuar me garanci sovrane, bankat do ta kenë me kosto më të ulta për biznesin, dhe sigurisht shteti do ndikojë që këto kosto të mos jenë kosto komerciale, padyshim të implikoj tani një normë të caktuar interesi. Ky fond do të jepet që të garantojë likuiditet për të paguar pagat për këto 2-3 muaj. Sigurisht, modaliteti i fondit garancisë, i cili, po lejoni të theksoj, nga vetë bizneset do të duhet të kthehet në moment të dytë dhe bankat e kapitalizojnë si një kredi dhe jo si grant, do të ketë pastaj momente të caktuara të riskedulimit. Pra, po i sugjeroni zotit Topuzi që të marri kredi praktikisht për të ardhmen, për paguar punësit e vet. Ne po japim atë çfarë kemi menduar në paketë për të adresuar biznesin, në mënyrë që këtë fond të pagave të ketë mundësi të adresojë nëpërmjet këtij kreditimi. Zotit Topuzi, si ju duket si qasje, pra është optimale për ju? Që të kemi një ide të qartë. Deri në qershor janë anulluar të gjitha paketa turistike dhe çdo udhtim dhe çdo turist, duke filluar që nga, po themi, Maqedonia e përfundosh deri në deri në Amerikë. Pra të gjitha janë anulluar. E para, e dyta. E kuptoj, por nga ana e qeverisë çfarë kërkoni, ne kuptojmë shumë situatën, nuk ka të bëjë sepse nuk turizmi për këtë vit është i kanceluar, është i mbyllur. Po ç'të bëj qeveria për këtë rast? Ne po diskutojmë, qeveria, domethënë kur un po të them Këshilli i Evropës, po them Organizata Botërore e Turizmit, po thon tani duhet ndihmuar. Çfarë konkretisht doni para konkrete, doni për të paguar punonjësit direkte pa marrë kredi, çfarë? Nuk mund të marri kredi me çfarë do lloj mënyre një biznes i cili ka disa kredi dhe 36% e këtyre do të shkojë për të paguar punëtorët. Pra doni që të paguhet automatikisht nga buxheti i shtetit. Sigurisht, pra nuk ka një industri birra apo tjetër, mund të ketë 2-3 deri 5% të kostos e ka paga. Kurse turizmi ka deri 36% paga. E di që një hotel me 100 dhoma ka 200 deri 300 punonjës. Domethënë nuk e kupton dot njëri se çfarë numër punonjës ka një strukturë. Zonja Denaj, në këtë pikë, pra është menduar, ju keni deri tani planin vetëm të kredisë. Dhe duhet të them edhe këtë, që bankat nuk janë miqësore me industrinë, me vetë mënyrën se si është bërë marrëveshja me qeverinë. Pra, nuk mund thuash që ti nuk do paguash 3 muaj dhe do ristrukturohet kredia brenda afatit ku ti e ke marrë. E para dhe e dyta është dhe kjo.
Pra, ju do doni shtyje normalisht, jo brenda fatit të shtyje normalisht dhe interes zero, e cila është baza e të gjithë rekomandimeve në të gjithë botën që po them nga fillimi deri në fund. E para dhe e dyta është dhe kjo që po diskutojmë. Pra, për çfarë duhet marri kredi një biznes, po themi industrisë turistike hotel, ndërkohë që ka kredi, ka për të paguar të gjithë detyrimet e tjera dhe duhet marrë edhe për punonjësit. Ndërkohë që ata janë detyruar të rinë në shtëpi. Pra, industria e ka të pamundur. Pra, unë nuk flas për 5 hotelet e rëndësishme që ka Shqipëria, por flas për 4200 hotele, hotele, hostele, bujtina, të cilat janë në momente mbijetese, kanë bërë investime. Po flasim për një industri e cila që në nëndor është në regres. Italia ka filluar, që është partneri kryesor, e ka filluar rënien 1 muaj përpara. Më fal, një pyetje zonja Denaj, sepse sa erdhi. Mi mbrëma, a mund ta pyesësh zonjë ministre, kur do fillojnë kredit për bizneset, pasi në bank sot na kanë thënë akoma nuk dim asgjë. Ndërkohë erdhi fundi i muajit. Administratori një shqipshkronje e tjerë me radhë. Pra, këtë thuhet, bizneset mendojnë se mund të shkojnë të marrin kredi edhe për të aksesuar për paga, ndërkohë që bankat i thonë që nuk dim gjë. Kjo është e vërtet, sepse unë e përmenda pak më parë që fondi garancisë nuk është një instrument që është anoncuar me të gjithë detajet e tij. Pra, le të themi Marsi si koncept është i përket Marsit dhe s'ka akoma shteti nuk do ketë masa për Marsin. Edhe për prillin. Është instrumentit i cili do lançohet gjatë javës së ardhshme dhe sigurisht neve në akte normative që zbardhin pas vendimeve të qeverisë dhan prioritetin e pagave dhe sot del akti. Jemi duke punuar paralelisht për fondin e garancisë që sigurisht është një instrument i ri dhe ai ka nevojën për element të mitigimit të riskut po aq i rëndësishëm sepse në fund fare duhet të jetë i mirë jo vetëm i shkruar, por edhe i vendosur në platformë për të kthyer në të ardhmen. Dhe besoj që, siç e thash pak parë, ditë që i pari prillit këtë do ta qartësoj. Ndërkohë, shumë e rëndësishme është të jap një përgjigje për pjesën e diskutimit, për pjesën e turizmit dhe për punonjësit. Unë e kuptoj ngërçin dhe nuk mund të them që jemi të gjithë të ftohtë duke mbajtur pozicionin tonë si qeveri ndaj situatës që për turizmin apo industri tjera kur vjen puna te punonjësit. Megjithatë, është një situatë ku të gjithë po adaptohemi. Nuk mund të kërkosh vetëm nga shteti subvencion. Është shumë e rëndësishme që në këtë situatë të shikojmë jo për tek këtij 3 muajshi dhe sigurisht fokusi jonë si qeveri është ky 3 muaj për nevojat imediate. Qoftë dhe sidomos tek punonjësit, qoftë për pagat e minimale që u adresuan, ashtu dhe për pagat e punonjësve që dhënia e këtij fondi garancisë për gjithë industritë është një mundësi që ata punonjës që i kanë trajnuar, që duan t'i mbajnë, që mendojnë që do t'i kenë në perspektivë për një rimëkëmbje të biznesit, sepse ne jemi gjithë të përgatitur që kjo është një periudhë që do kalojë. Me X javë apo muaj, ne të gjithë duam dhe besojmë që do kaloj. Kështu që asnjë nuk mund ta mendoj që tani po i heq të gjithë punonjësit, sepse edhe kosto që unë kam marrë në X vite për t'i mbajtur, për t'i trajnuar, për të punuar me ta, është më e madhe se ta të filloj komplet nga fillimi. Dhe për këtë 3 muaj, për çështje likuiditeti, qeveria jep të fond dhe më vonë, nëse bankat do kenë nevojë pastaj për të riparë skedulimin për te afatit të parë, sigurisht, unë nuk mund të detyroj bankat, është një biznes më vete dhe asnjë qeveri nuk mund të detyroj bankat apo bizneset sektora, por unë besoj që me një diskutim e marrëveshje dhe për një mbarvajtje të mirëfillt të gjithë nevojës për kthyeshmërinë e këtyre kredive, të gjithë do jenë të hapur për ta riskeduluar. Kuptohet sa e gjatë është kjo situatë dhe çfarë kosto do ketë për gjithë. Por nuk dua të mendojmë që kjo do jetë diçka që kaq e errët do të jetë gjithë viti. Do ketë efekte negative? Absolutisht. Ai parashikim që ne kishim për një vit të mirë në turizëm, do ketë ulje? Sigurisht do ketë. Por rimodelimi i biznesit, jo vetëm në efektet më negative, në varësi të këtij 3 muajshit, mendoj që ende vlen për tu parë dhe në këtë hapësirë 3 muajore të largosh të gjithë punonjësit nga puna, do të ishte një kosto shumë e madhe për biznesin. Prandaj ky fond garancie do të mundsonte
të paktën mbajtjen në punë të tyre. Zak? Shiko, duhet kemi një gjë të qartë, ky vit për turizmin është i dështuar, e para. E dyta, ju duhet kuptoni që një pjesa më e madhe e njerëzve kanë bërë prenotime, kanë bler paketa, të cilat agjensitë apo hotelet duhet ja rikthejnë këtyre njerëzve. Pra, këtu nuk bëhet fjalë për të mbijetuar se është problem vetëm i një page minimale për 26.000 lekë të punojësve. Këtu bëhet fjalë për një industri e tillë e cila është në kolaps dhe në rast se do të shkojë në për arbitrazhe ndërkombëtare, një hoteli mund t'i duhen edhe miliona euro për të mbyllur procesin. Pra, bëhet fjalë për kontrata të anulluara, bëhet fjalë për një industri e cila ka marrë deri në 501 milion euro para dhënie për kontrata që ka bler, të cilat duhet i kthej. Tu nuk bëhet fjalë për të marrë 30.000 apo 50.000 euro nga shteti me interesa qoftë edhe çfarë do lloje. E kupton çfarë po flasim? Po flasim për një industri e tërë e cila mund shkatërrohet. Jeni i qartë, po me çfarë marr vesh unë, pak në strategjia e qeverisë është të shihet sa do zgjasë në kohë dhe çfarë mund të bëjë për industrinë në një fazë të dytë. Për këtë vit është e mbyllur. Domethënë ne po diskutojmë me partnerë ndërkombëtar që fondet e paguara për këtë vit të kalojnë për vitin tjetër. Nuk diskutohet. Zak, zoja ministre, më faqe ndërpres, më duhet të kaloj në reklama dhe kthehemi sërish në studio. Zak, faleminderit dhe besoj dhe do përgjigjet gjatë pjesës së tretë zonja ministre. Ndërkohë kam 3 të ftuar të tjerë që do bëjnë nga një secili nga një pyetje për ministrin e financave. Ndërkohë, për pyetjet dhe shqetësimet që kanë qytetarët janë realisht pafund, janë nga të natyrave të ndryshme. Do mundohem të përzihet disa prej tyre dhe t'ja paraqes edhe ministrës së financave për të marrë përgjigje ndoshta secili prej jush. Reklama dhe kthehemi sërish në studio, mos u largoni. Nisë jeni rikthyer në Ekopolitikë. Për gjithë qytetarët që po dërgojnë mesazhe gjatë kësaj periudhe, pra dhe nuk janë të paktë, duket që shqetësimi është jashtëzakonisht i madh. Të paktën çfarë tha në pjesën e parë të emisionit është që paketa e qeverisë për pagat për bizneset e vogla deri në 140 milion lekë të vjetra në vit, apo ato që janë të vetë punësuar, do fillojnë të paguhen vetëm për periudhën e prillit. Ndërkohë shqetësimi kryesor që kanë qytetarët është që shumica e bizneseve që janë aktualisht ose që kanë qenë të punësuar vetë, për periudhën e marsit nuk do ketë pagesë. Ndërkohë një ndër shqetësimet e mëdha që është dhënë ndërkohë dhe nga FMN-ja është që ekonomia botërore ka hyrë në recension. Dhe ky recension është më i madh se sa i vitit 2008. Të gjithë vendet në zhvillim, ku përfshihet dhe Shqipëria, do të kenë nevojë ose do të marrin ndoshta kredi nga FMN-ja për të kaluar krizën. Një debat i bërë nga Partia Demokratike në Shqipëri ka qenë që të paktën qeveria të mendojë për projektet e saj të investimit, siç janë PPP-t apo koncesionet, të cilat duhen pezulluar dhe duhen shtyrë në kohë, por edhe këto fonde të përdoren për qytetarët. Dhe rikthehemi në studio me zonjën Denaj dhe gjithashtu me ekonomistin Klodian Muço. Zonja Denaj, nuk e dija, pat deklaratën e Fondit Monetar Ndërkombëtar para pak orësh, bota ka hyrë tashmë dhe pretendohet që do të hyjë në recension dhe do jenë $2 trilion fonde nga FMN-ja direkte për vendet në zhvillim si Shqipëria. A shihet kjo si një mundësi të paktën dhe për qeverinë shqiptare të marrë sërish kredi nga FMN? Sigurisht që e kam parë, por mbi të gjitha ne jemi pjesë e një procesi komunikimit të vazhdueshëm me FMN-n dhe në ditët e fundit ne kemi konkluduar disa procese në kuadër të kësaj huamarrje që kemi kërkuar. Konkretisht për Shqipërinë ka parashikime të veçanta, të cilat besoj në muajin prill, brenda dhe programit normal të vëzhgimit që është rutinë nga FMN-ja, do të bëhen publike. Dhe ne kemi diskutuar dje me ekipin e FMN-s, ekipi jon i Ministrisë Financave, se si shikojmë perspektivën, qoftë atë që pasqyruam në aktin normativ, ashtu dhe perspektivën në versionin më pesimist të mundshëm, për të cilën u thash pak më parë që ne jemi bërë gati. Pse jemi bërë gati? E para sepse ky proces në versionin më pesimist do të kërkonte likuiditete të shtuara dhe do të rriste borxhin, prandaj sikurse edhe bizneset janë duke akomoduar, edhe ne po akomodohemi me këtë element, rritjes së borxhit.
Dhe FMN-ja është një partner I cili na jep dhe një guidance nëse disa parametra do të ishin brenda parashikimeve tona apo jo. Ne ishim pothuajse në të njëjtën linjë për skenarin pesimist dhe në rast se ky materializohet, disa procese duhet të avancojnë që tani. Pse? Sepse këto procese që kërkojnë kohën dhe plotësimin e dokumentacionit për huamarrje, duhet fillojnë dhe të mos vënohen. Dhe të përcaktojnë sasitë e nevojshme që ne do të kishim nevojë. Me FMN ne kemi nisur një përgatitje të instrumentit të shpejtë të financimit, I cili aktualisht konsiston në gati $87 milion, por brenda vendimit që është marrë dje në nivel bordi për të gjithë vendet, dhe Shqipëria do përfitojë nga rritja e kësaj shume, duke optimizuar atë në gati 2 fish nëse ky proces do të vijojë në të njëjtin format në rastin e eskalimit të situatës, pra në rastin e skenarit pesimist. Po për sa i përket kërkesës Partisë Demokratike pikërisht për të rishikuar koncesionet dhe PPP-t për ato shpenzime të cilat janë të panevojshme në këtë periudhë sipas saj. Tani, kjo pjesa e FMN-s ka të bëjë pra edhe një herë me skenarin pesimist dhe është një proces që ne kemi nisur dhe parashikimi e FMN-s për rritje ekonomike sigurisht është më pesimist se sa yni edhe ndërkohë që ne flasim. Ne menduam një rritje të ekonomisë në 2%. Dhe nëse zgjatja e këtij efekti negativ të pandemisë do të shkonte në një recesion siç ju e përmendëm. Kjo për të konkluduar pjesën e FMN-s. Tani, në raport me PPP-t, sigurisht këto janë marrëdhënie kontraktuale, të cilat është shumë e rëndësishme që jo vetëm të ekzistojë vullneti I qeverisë dhe argumenti I qeverisë për të hyrë në një tratativë, por duhet të ekzistojë edhe nga pala tjetër vullneti për renegocim. Në aktin normativ që ne aprovuam, janë 5 kontrata koncesionare që janë prekur. Neve nuk e kemi ndoshta artikuluar këtë, po më lejoni të artikuloj sot. Janë 5 kontrata koncesionare të cilat janë prekur për këtë vit, për një periudhë të caktuar kohe. Së pari, check-upi për 6 muaj, me një pezullim që sigurisht tani që ne flasim dhe që zbaren të gjithë aktet dhe vendimet, hyet dhe në pjesën juridike, dhe pjesa juridike nuk kupton që ky 6 muaj do të shtyhet për një periudhë tjetër kohe, por në 6 muajt e ardhshëm dhe në këtë vit ajo nuk do të kërkojë një fond pagese, dhe ky fond pagese është I ulur nga buxheti I këtij viti. Së dyti, 2 kontrata të tjera brenda kontratave të PPP-s të shëndetësisë janë prekur, njëra me për llogaritje të numrit më të ulur të aksidenteve apo të le themi të sëmundjeve, të cilat do të kërkonin le themi një nivel më të shtuar të pajisjeve për të sterilizuar, dhe për këtë arsye është rishikuar parashikimi I PPP-s dhe koncesionit të sterilizimit me 1% të caktuar për një afat 3 mujor. Kemi koncesionin e laboratorit I cili fillon këtë vit dhe meqense nuk ka filluar ende dhe po ridimensionohet të paktën për 6 muajt e parë, është konsideruar dhe aty një ulje. Sigurisht kemi edhe 2 kontrata të tjera që I takojnë Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Ajo që është një kontratë që ka të bëjë me Insernatonin dhe një kontratë tjetër që ka të bëjë me një nga rrugët të cilat është gjetur një hapësirë për ta pezulluar për pak kohë. Pra janë 5 kontrata koncesionare që akti normativ I ka të parashikuar me një fond buxheti. Dhe në këtë fazë të parë, ekzistoi dhe vullneti nga të 5 këto aktor, ekzistoi sigurisht të këmbgulja e qeverisë për ta rishikuar këtë pjesë, kishte edhe një rrjedhë logjike. Nëse do të shkohet më tej në një skenar reduktiv dhe do të shkohet më tej për të parë se kush koncesionet të tjera ka nevojë për të pezulluar, sepse ka një arsye logjike pse mund të pezullohet, sepse mund të mos punohet, atë sigurisht dhe pagesa do të shkojë më tej. Por në këtë skenar të parë janë 5. Okej, pra këtu jep ndoshta përgjigje dhe Partisë Demokratike dhe shqetësimit. Klodian, masat ndoshta rikthehemi prapë tek shqetësimi I qytetarëve. Pra, shqetësimi që kanë qytetarët janë qerat që kanë me bizneset ose me njëri tjetrin. Është mungesa e pagës dhe I likuiditetit gjatë marsit. Shumica e industrive janë të prekura negativisht. Si e shihni juve dhe çfarë masa këto masa që po merr qeveria, themi, ndoshta dhe zonja Andrejën e keni për të bërë dhe pyetje apo koment. Si ju duken dhe çfarë mund bëhet më mirë ose çfarë mund përmirësohet? Masat janë të nevojshme, por për mendimin tim janë të pamjaftueshme. Pse të pamjaftueshme? Nëse ne do shikojmë pak a shumë vendet e tjera, Gjermania aktualisht ka shpenzuar, ka planifikuar 14% të GDP-s, Italia 10%, Franca 11%, Amerika
7%, dërsa neve vetëm 2,39% apo 2,4%. Në qoftë se do jetë vetëm paketa 120 dhe jo ajo 370, janë vetëm 1,3%. Pse kaq pak? E pyetje e parë. Do të thonë, okej, është pjesë e problemi i borxhit publik, po borxhi publik në të tilla kushte nuk duhet menduar, ne kemi jetuar edhe me borxh publik 74%. Komenti jot Klodian është mund të përdor një fond më i madh i cili do i shkonte direkte qytetarëve apo bizneseve në këtë. 500-600. Aspekti i dytë është që konkretisht parat janë shpenzuar 65 milion për biznesin e vogël. Biznesi i vogël është biznesi më vulnerabël, do të thënë është pjesa më vulnerabile. Këtë e thonë të gjithë ekspertët ndërkombëtarë dhe ekspertët shqiptar. 65 milion janë shumë pak dhe janë vetëm, do të thënë, kanë një impakt shumë afat shkurtër, nuk kanë impakt në periudhën afat mesme apo në periudhën afat gjatë. Aspekti i dytë, janë shpenzuar 100 milion si grant, le të themi si garanci për bizneset për të marrë kredi. Kam përshtypjen që bizneset e mëdha nuk kanë nevojë për likuiditet për të paguar pagat me kredi. Bizneset kanë nevojë për likuiditet, për investime, për të bërë blerje, për të garantuar shitjet apo për të garantuar një pjesë të prodhimit. Meqenëse kjo duket e pamjaftueshme apo duket nonsens dhe kam përshtypjen që nuk do funksionojë fare. Aspekti i tretë është diskutuar rreth 150 milion euro për kamat vonesa dhe për pagesat e ujit dhe për pagesat e energjisë elektrike. Kam përshtypjen që kjo të paktën në qytetarin e thjesht duket si një qok që po i bëhet OSHS. Me thënë ndërmarrje publike që rrit shpenzimet e luksit në periudha, do të thënë kur rezulton krejtësisht negative. Këto janë problemet kryesore. Aspekti i dytë është të gjitha vendet pak a shumë po garantojnë një pagë rreth 80%. Do të thënë po sigurojnë pagën për të stimuluar konsumin, se kjo është ndryshe nga kriza e 2008-s, është krizë edhe oferte dhe kërkese. Nuk kemi domethënë vetëm në një krizë kërkese, kështu që duhet të stimulojmë nga një anë edhe konsumin te konsumatorët, të garantojmë një pagë, por nga ana tjetër duhet të garantojmë edhe ndërmarrjet. Këto janë pak a shumë komentet. Komenti jot kryesor Klodian është që paketa është e vogël dhe 65 milionë euro është asgjë ose mund bëjë shumë më shumë. Po. Është shumë e vogël dhe do ketë impakt shumë afat shkurtër, nuk do ketë impakt afat gjatë. Dhe kjo do të kesh parasysh që fillon vetëm për periudhën e prillit. Pra marsi, si e shihni pjesën e marsi, po. Janë mbyllur me 10 mijëra biznese, gati 85% e bizneseve shqiptare, biznese të vogla apo biznese familjare. Si do jetojnë këta njerëz? Si do mundet të paguajnë qiran? Konkretisht Kosova sot, një vend ndoshta më i varfër se sa neve, ka arritur që të paguajë 50% të biznesit, 50% të qiras plus 250 euro rrogë. Sot e deklaroi Kosova. Dërsa te ne nuk është folur akoma për pagesat e qerave. Po, zonja Denaj? Kjo është e dyta dhe në qoftë se dhe fundit. Klodian, më fal, le të japim ministres kohën për të shpjeguar, po. Jeni të bindur që krahasimet vlejnë, por nuk mund të jenë bazë për vendimmarrje. Janë thjesht përqindje. Më lejon, unë ju dëgjova deri në fund. Neve monitorojmë në mënyrë të vazhdueshme çdo vendim që ka marrë çdo qeveri, por sigurisht bazohemi në shifrat tona, bazohemi në planet tona dhe fokuset e qeverisë dhe dua t'ju korrektoj një element shumë të rëndësishëm. Paketa e parë nuk është 65, është 12 miliard lek të reja. Dhe nuk mund të anashkalojmë disa elemente të kësaj pakete, i cili në rast të parë adreson nevojën më imediate të shëndetit. Sepse shëndetësia sot përballet me frontin e parë të luftës dhe sigurisht nevoja për të rritur pajisjet në shëndetësi dhe fondin e pajisjeve në shëndetësi, jo vetëm me fondet e rezervës që kishim të parashikuar më parë, por edhe me fondet e dedikuara në këtë paket, kanë qenë një nga elementet më të rëndësishëm të paketës. Së dyti, pjesa e fondit të pagesave së ndihmës dhe fondi i emergjencës, sepse duket sikur këto nuk ekzistojnë, ato janë aty. Fondi i emergjencës është gati 2 miliard lekë të reja, 20 milion dollar, i cili shkon totalisht dhe është aktualisht duke u ekzekutuar për gjithë shkresat në nevojë, me shërbimin deri në shtëpitë për regjistrat që ne kemi dhe që disponohen nga task force që është duke shpërndar çdo ditë këtë fond, i cili brenda pushtetit qendror është 2 miliard lekë, më falni, dhe në pushtetin vendor është 1 miliard. Pra në total janë 3 miliard, të cilët për shtresat nevojë, për barna, për ushqime, për çdo nevojë që do të kenë në vijim, është i adresuar. Është fondi i garancisë për bizneset, që sigurisht ju me të drejtë thoni që biznesit do për likuiditete për lëndë të parë.
neve nuk vendosim dot për lëndën e parë as të një biznesi në industrinë fason, as për parat që ka marrë industria turizëm për para dhe nuk di se si do t'i paguaj tani, sepse këto janë modalitete biznesi që qeveria nuk mund të hyjë në çdo detaje, por kujdesi për punonjësit është absolut dhe nevoja që këtë 3 muaj të mos humbësh vendin e punës dhe të kesh mundësinë e një likuiditeti të dedikuar për këta punonjës, që të mos dalin të papunë dhe gjithë procesi të fillojë nga fillimi, është adresuar përmjet fondit garancisë. Dhe sigurisht ka edhe një element rëndësishëm që është fondi rezerv, i cili për arsye nga më të ndryshmet, unë shpresoj që të mos preket, por kryesisht do të shkonte ndoshta në shëndetësinë. Kjo është e gjithë paketa dhe sigurisht mund të themi që nuk është e mjaftueshme dhe unë jam dakord që asnjëherë nuk është e mjaftueshme, ne duhet dhe mund bëjmë më shumë, por do të shikojmë sa e kemi ne buxhetin. Do t'ju adresoja një nevojë shumë të rëndësishme. Neve në ndryshim nga Maqedonia e Veriut, dhe unë para 2 muajsh isha në Maqedoninë e Veriut, duke bërë planifikime me zonjën Nina se si ne të këmbenim informacionet dhe eksperjencat, formalizimi i ekonomisë ishte në një nivel shumë më të mirë se thonin. Ata shifrën prej 33% të ardhurave tatimore mbi produktin e brendshëm bruto e kanë 6% më të lartë se joni. Dhe sigurisht, një shtet më formal dhe më i shëndetshëm bën dhe më shumë për vendin e tij. Nuk dua të shkoj te Gjermania, ku sigurisht shteti është 100% formal dhe çdo gjë që vjen buxhet shtetit ka pastaj është forcim i shtetit, është suport më mbrapa. Këto janë shumë të lidhura. Unë nuk dua të bëj politik formalizimi në këto momente, por asnjë gjë nuk është rastësi dhe çdo gjë është e ndërlidhur. Dhe kur themi pak dhe kur flasim për borxhin, neve kishim një projekcion në kuadër makrofiskal që nëse s'do na ndodhte tërmeti, do ta kishim deficitin të parashikuar 1.6%. Me tërmetin dhe me nevojën për të rialokuar fonde për tërmetin, ram dakord që do shkojmë në minus 2.2%. Ndërkohë, po shkojmë në minus 3.9%. Pra, në një periudhë 4 mujore, nga minus 1.6 po shkojmë në minus 3.9%. Ne do shkojmë të rrisim borxhin. Çfarë do thotë të rritësh borxhin? Të jesh kredibël. Kredit, ne do marrim kredit. Do thotë të jesh i besueshëm. Që të jesh i besueshëm do të thotë të kesh mundësi të tregosh që ti nuk po egzageron me deficitin tënd buxhetor, nuk po egzageron me të ardhurat, sepse është qëndrueshmëria e financave të shtetit që vjen në diskutim, si për eurobondin, ashtu dhe për kredinë e FMN-s, ashtu dhe për kreditë të tjera. Pra, shumë rëndësishme që të mos mendojmë që ta kalojmë në skaj apo në qiell borxhin, sepse tani na duhet paketë ndihme, e cila sigurisht është aty, është e para, mund të rritet, ridimensionohet, por duhet shkojë paralelisht me një shëndet të caktuar shtetit, i cili nuk mund të shpërtejë çdo parametër fiskal, të cilin edhe një herë them, nga 1.6 të çojmë në 4% afërsisht, që të ketë mundësi të jetë akoma kredibël për të marrë këto kredi dhe për të mos e pretenduar vetëm në letër. Zonja Deje, më fal që ndërpres. Edhe një element të fundit, për pagat, sigurisht pagat janë për fondin e garancisë, sepse ne mendojmë që ata janë pjesa që duhet mbështetet për të mos dalë nga punësimi. Kuptoj. Pra, diskutimi është nëse mund të rritet edhe më shumë borxhe, nëse mund të bëhet më shumë, por kjo do të shihet ndër javët që vijnë. Lajmi që sapo vjen nga Ministria e Shëndetësisë është që fatkeqësisht në spitalin infektiv një paciente 52 vjeçare është viktima e 9 me COVID-19 në Shqipëri. Ai ka ndruar jetë në spital infektiv dhe është nga Vlora, e cila ishte prej 4 ditësh është shtruar në spital infektiv. Ndoshta ky është lajm i keq përveç këtyre shqetësimeve të pafund që kanë qytetarët dhe duket sikur ky shqetësim mund të vazhdojë akoma më shumë dhe ndoshta skenaret tuaj për deri në qershor apo deri në fund të majit për të mbajtur të mbyllur karantinë, themi ekonomisë shqiptare dhe qytetarët shqiptar do të vazhdojë apo jo me këto të dhëna që kemi. Çdo jetë e njerëzish është fatkeqësia më e madhe edhe ajo që po ndodh jo vetëm në Shqipëri, sepse një jetë sot rrit një numër i cili sigurisht na bën të ndihemi keq. Ato pamje që shikojmë nga Italia dhe Spanja na bëjnë të kuptojmë që realiteti është shumë afër dhe kjo është arsyeja pse masa drastike për karantinim, edhe pse të vështira për çdo individ për t'i pranuar, janë aty për të shpëtuar jetë. Okej, atëherë i kthehemi tek çështjet e rëndësishme, pra çfarë mund të bëhet me pjesën ekonomike. Ka një biznes materiali ndërtimi pakisë, na ka thënë policia para 10 ditëve mos e hap se nuk lejohet, e ka mbyllur. Disa dyqane si unë e mbajnë hapur, si veprot dhe jemi 3 të siguruar. Tatimi vlerën e shtuar për të paguar siguracionet qiraja, që është më shumë lart. Ndërkohë dhe shumë shqetësime zonja ministre vjen tek fakti që po krijohet një lloj fryme ose një lloj kështu debati midis
punonjësve dhe bizneseve. Pra kjo diferencimi biznesi madh, biznesi vogël, apo ndjesia që bizneset si përmarrje ndërkohë ka para, po ndoshta zgjedh që të heqin nga puna. Pra është futur një frym sikur përgjegjësia do të mbetet biznesit, ndërkohë biznesi thotë që realisht nuk kemi. Dhe a mos ndruhemi që në të ardhmen do kemi këto lloj shqetësime që nëse ishte njerëzit nga puna gjatë asaj periudhe, do kemi edhe konflikte midis punëmarrësve dhe punëdhënësve. Në ky diskutimi prandaj është kaq i rëndësishëm, pra çfarë mund të bëjë qeveria në këtë rast për të paguar direkte pagat? Unë do e përsëris për të disa të herë që sigurisht përgjegjësia e shtetit është për të ruajtur ekuilibrat, për të ruajtur rendin, për të ruajtur balancat në marrëdhënie mes palëve. Aty ku mund të ndërhyjë, ndërhyn, aty ku nuk mund të ndërhyjë për arsye të marrëdhënies mes palëve me zgjidhje të lirë, nuk mund të ndërhyjë. Sigurisht, çdo i papunë nesër është një dhimbje për ekonominë shqiptare, si në raport me familjen, ashtu dhe me ekonominë. Megjithatë, do të ritheksoj që për të mos shkuar në këtë skenar, është vendosur fondi garancisë një mundësi. Për të gjithë bizneset të cilat këtu nuk ka dallim fashe. Ne adresuam 14 miliardin për aktivitetet e mbyllura në mënyrë që këta, edhe nëse janë unbankable, më falni për anglishtën, pra nuk janë aktivitete që do ta kishin aq kollaj aktivitetin bankar, mundet disa nga ata të mos kenë marrë ndonjë kredi ndonjëherë, dhe kuptohet që po ti kërkoje të adresojnë te fondi garancisë do të ishte akoma më e vështirë për ta digjesionuar, ndërsa bizneset e tjera, të cilat janë në një kategori të mesme dhe të madhe, jo vetëm që ka marrëdhënie me bankat, kanë likuiditete, kanë plane biznesi. Dhe planet e biznesit, unë sigurisht jam e bindur që asnjëri nga ata nuk ka parashikuar një situatë të tillë. Por nuk mund të themi që në 2 javë të marsit të mos kishin parashikuar javën e plejeve. Apo në prill, maj, qershor. Por jam dakord me juve dhe shumë për mesazhe vinë me këtë formë, ata që janë sipërmarrës në këtë rast, pra përveç punëmarrësve. Shqetësimi kryesor është që okay, dhe mund ta paguajmë dhe marsin dhe jemi për shkak të marrëdhënieve që kemi me punonjësit do e paguajmë. Por ne dimë që prilli do jetë muaj i panevojshëm për të paguar paga sepse ne nuk do prodhojmë dot gjë. Po. Dhe sigurisht për 2-3 muaj të anshëm fondi garancisë do të ishte një zgjidhje. Aktivitetet, nëse situata e karantinës do të fillojë të bllokojë akoma më tepër aktivitete, nuk e vendosim dot sot, ajo do shikohet në një tryezë që vlerëson të gjithë numrin edhe shtrirjen në zona gjeografike, por mendojmë që nëse kjo sigurisht do të mbyllte më shumë biznese, do na çonte në mendime të skenarit pesimist dhe të një ridiskutimi të një pakete. Por nuk mund ta vendosim dot sot. Pra, thirrja juaj është sërish për që bizneset të marrin riskun përsipër nëpërmjet fondit të garancisë që ka vendosur qeveria. Qeveria nuk ndryshon plan ose nuk e ka akoma në plan që të marrë të gjithë riskun ajo në këtë rast. Nuk do ta vendosja faktin e marrjes së gjithë riskut. Qeveria bën dhe po bën detyrat e shtëpisë, ka marrë masat e para, në mënyrë të vazhdueshme nevojat dhe jam e bindur që në varësi të përshkallëzimit do të ridiskutohet, do të ridimensionoj. Unë nuk kam asnjë mundësi të autorizoj tani se çfarë do të jetë next, sepse duhet ta shikojmë dhe ajo diskutohet në një platformë shumë më të gjerë se sa në këtë tryezë. Dhe është shumë e rëndësishme është për të thënë që të gjithë palët duhet kontribuojnë, edhe bizneset njëkohësisht. Kjo nuk do të vë ata vetëm, por të gjithë palët duhet jemi të gjithë palë në këtë vështirësi edhe duhet të ecim kështu, duke parë çfarë mundësish ka secili brenda një solidariteti dhe mundësie, sepse edhe mund të mos ekzistojë mundësia dhe nuk ke çfarë të kërkosh më biznes. Te kjo pjesa e solidaritetit, vjen një mesazh që mua më duket jashtëzakonisht interesant. Jam operator turistik, thot, dhe në dërmi jam biznes i madh, vetëm se punoj 4 muaj në vit, po paguaj tatime sikur punoj 12 muaj në vit. Paketa e qeverisë nuk më ndihmon. Në 1 maj duhet të paguaj bashkisë 18 milion lekë të vjetra për përdorimin e plazhit. Çdo muaj kam këste kredia 8500 euro, ndërkohë që jeq nga fitimi. Kam një staf për 11 vete që i paguaj 12 muaj për të punuar vetëm 4 muaj në vit. Pse duhet më janojmë nga paketa e qeverisë? Pra pyetja, ju thoni praktikisht shtyre që bëni solidar, po ndërkohë që bashkia themi kërkon 18 milion lekë të vjetra taks për shfrytëzim plazhi. Pra do të kemi një rishikim të taksave lokale në tërësi minimalisht që ata të kenë para për paguar qytetarët? Nëse sezoni turistik do të jetë totalisht i bllokuar, të cilin ne nuk e parashikojmë dot sot,
Se nuk e parashikojnë faktikisht. Po për mbajtur njerëzit në punë, do i duhen parat që mos paguajë taksat bashkisë, që të ketë para për të paguar Unë do t'i kthesha përsëri diskutimit si folëm për turizmin. Kjo është një diskutim shumë specifik. Nëse neve do të flisnim për një model të tillë biznesi, sigurisht e ka më të lehtë se sa ata që e kanë fasonin. Nuk dua të bëj diferenca, por nëse unë jam sot në një diskutim shumë të mpret, në muajin mars shumica e fasoneve kanë kontratat, atë që për të cilën kanë lidhur gjithë kontratën e vitit, gjithë marrëdhënien e vitit. Dhe duhet të deliverin, duhet të dorëzojnë, ndërkohë ka një numër të konsiderueshëm punonësish, janë duke vendosur hapësira. Kjo është duke ndodhur sot. Ajo e zotërisë është për të ndodhur. Dhe sigurisht në atë model biznesi që vitit të kaluar i ka dalë me kaq sukses, unë shpresoj të ketë pasur disa kursime, që ata punonjës ti ketë mundësi me qoftë jam plotësisht dakord, por ndoshta nuk i ka dalë me fitim, nuk është kjo e rëndësishme. Rëndësishme është çfarë ndihmë mund të bëjë nga ana politikat fiskale lokale. Pra mund të kenë taksa për këtë rast. Nëse nuk është me fitim, nuk vazhdon biznesin. Dhe duhet kuptojmë edhe një gjë, shpesh fitimet në disa biznese, sidomos ato të turizmit në zona rajonale, ku vija bregditare vjet ne pam shumë mirë se si shfrytëzohej. Dhe nuk po flas për taksa këtu, po flas as për zotrin që paguan taksa, se ai mund të jetë shumë i rregullt, po flas ata që nuk paguanin taksa. Sigurisht, të gjithë të diskutimin e përdorimit më të mirë të vijës bregditare do të adresohet në ligji, që kur të vijë momenti ai do të anuncohet për një përdorim më të mirë të pronës së private dhe më të rregullt në aspektin fiskal. Dhe në këtë kuadër besoj që edhe pushteti vendor brenda instrumentave që ka dhe brenda këshillave të tyre bashkiak do duhet marrin masa. Mos harrojmë që është një pushtet vendor i pavarur, por jo sensitiv, jo insensitiv, le të themi. E kuptoj, por është ky diskutimi i solidaritetit nga të gjitha palët, dhe prandaj po ngresi shqetësim nga qytetarët që apo janë solidar. Thjesht nuk ka ardhur koha për ta diskutuar çështjen e asaj takse. Okej. Kalojmë në reklama dhe mos u largoni sepse fundit pyetjet vazhdojnë pafund zonja ministre dhe më duhet ta zgjasim edhe pak. Besoj se keni problem. Jo, megjithatë do të keni fund. Reklama dhe kthehemi sërish në studio. Mirë se jeni kthyer në Ekopolitikë, atëherë po mundojmë të sqarojmë paketën për bizneset, kush janë ato bizneset të cilat do të përfitojnë. Duhet të bëjmë me dije që periudha e marsit nuk është e parashikuar nga paketa e qeverisë për të rimbursuar, pra bëhet fjalë nga data 1 prill deri në periudhën e mëparshme. Çfarë tha pak më parë nga zonja ministre e financave, e cila është sërish në linjën direkte, në 10 ditët e para do bëhen procedurat për të deklaruar të gjithë qytetarët të cilët mund të përfitojnë nga kjo paketë. Besoj do të ketë më shumë gjëra që do të bëhen me dije gjatë ditëve në vijim. Por pyetjet janë të pafundme, për shembull kam biznes bar kafe, kam 5 punësuar, bashkë me mua bëhemi 6, po unë përfitoj nga kjo skemë sepse kam dhe kredi për të paguar. Dikush tjetër thotë, i kemi biznesin e vogël, po s'kemi asnjë për atyre s'ka llogari bankare. Si do ja bëjmë? Do japim dikujt tjetër? Janë pafund pyetje të ndryshme. Zotë Çoçoli, nuk e di a keni ndjekur debatin ose çfarë është diskutuar dhe keni dhe ju besoj shqetësimet tuaja. Deri tani, mendon që janë adresuar shumica e shqetësimeve të bizneseve të qytetarëve? Mendoj se shqetësimi kryesor i qytetarëve, kuptohet edhe ata që merren me sipërmarrjen, është mundësia për të përballuar të ardhmen, domethënë për të përballuar shanset për një ringritje. Problemi i sigurimit të pagës minimale ka të bëjë me atë pjesë të biznesit që u përmend disa herë, biznesi i vogël që ka edhe, si thua, perspektivën ose mundësinë për të siguruar mbijetesën. Aty kuptohet që paketa e qeverisë bën sens dhe arrin të ndihmojë. Për sa i përket pjesës tjetër të sigurimit të vazhdimësisë së aktivitetit ekonomik, ajo pastaj është me shumë pikpyetje. Zonja ministre, zonja Denaj, shqetësimi vazhdon dhe prapë në skenaret qytetarët nuk janë të qartë. Mund të bëj një pyetje të thjeshtë. Jam taksist, kam familje të gjithë pa punë, a mund të marrim dhe ne një pagë dhe si mund ta marrim? Pra, ai çfarë mundohet të kuptoj nga mesazhet dhe nga shqetësimet pafund të qytetarëve, është fakti që pas kaq ditësh, po bëhet afërsisht 20 ditë, sot po fillojnë të kuptojnë
se çfarë do bëhet me të ardhurat e tyre. Me bizneset vetë nuk dinë gjë, me qeveri nuk janë akoma të qartë, ndaj për ritheksoj dhe një për nevojën për ta ritheksuar atë çfarë thatë ju në fillim. Pra si do funksionojë skema? Në fakt nuk janë 20 ditë. Dhe janë më pak ditë për të cilat neve mund të them me bindje që të gjithë kolegët janë duke punuar 24/7 për të bërë të mundur gjitha aktet normative të mundshme, të cilat nga ana juridike bëjnë çdo premtim të qeverisë të mundshëm për t'u ekzekutuar. Pra, efekti kohë është absolut. Dhe më shumë se sa këto 2 javë për të prodhuar këto akte normative, besoj që edhe më shpejt nuk ishte e mundur. Tani, unë dua të ritheksoj për të tretën herë nevojën e adresimit të çdo kërkese tek platforma. Edhe një herë. Kjo është për qytetarët ta ridëgjonin për çdo pyetje që keni me për të tretën herë në mënyrë absolute, jo për të hequr as pak përgjegjësinë apo forcën e vullnetit tim për të thënë përgjigje, por për të vendosur në një platformë formale të regjistruar të çdo kërkese me një obligim kohe minimal për të kthyer përgjigje dhe për ta kthyer atë përgjigje juridikisht korrekt nga të gjithë strukturat dhe çdo ministri ka angazhuar një numër të konsiderueshëm punonjësish të cilët me telefon dhe brenda portalit që i lejon të adresojnë këtë dhe është portali që është anuncuar nga zoti kryeministër prej disa ditësh, bën të mundur 2 gjëra. E para bën të mundur që të gjithë vendimarrësit në qeveri të lexojnë ankesat. Shumë e rëndësishme kjo. E dyta, çdo qytetar të marrë përgjigjen dhe ta marrë atë qoftë me një SMS apo me telefon dhe ta marrë nga personat e specializuar të drejtë për drejtë që ndjekin procesin. Dhe i njëjti qytetar mund të ketë 20 pyetje dhe sigurisht nuk mund të ketë një emision televiziv të Sqarohet 20. Kështu që ne shikojmë si një platformë të vazhdueshme, të qëndrueshme përtej Covidit, nëse më lejon, duke shpresuar që kjo të jetë një periudhë e shkurtër dhe minimale. Dhe ky komunikim i vazhdueshëm me qytetarët për çdo lloj pyetje, asnjë pyetje nuk është e pavënd, është e rëndësishme të shkojë drejt kësaj platforme. Ndërkohë që ne flasim, e njëjta dhe unë ju kërkova edhe në një komunikim të dy së bashku, që të gjitha që ju kanë ardhur juve na i kaloni ne si Ministri i Financave. Patjetër, dhe janë me qindra mesazhe. Por filluar nga mëngjesi i nesërm, të gjitha ato që ju kanë ardhur juve, zëres i kanë ardhur Ministri i Financave dhe të adresojnë. Po nuk po flasim për këto, po flasim edhe për ato tjera që mund të jenë nesër. Tani, për çështjen e paketës, kjo është e rëndësishme. Është e rëndësishme që edhe një herë pagesat do të mundsohen nga ky akt normativ për muajin prill brenda një afati i cili do të kërkojë pastrimin e të gjithë qasjeve në raport me numrat e llogarisë. Asnjëri nuk do përdor numër llogarie të ndonjë tjetri. Është e pamundur. Pra duhet të hapin llogari të re nga të llogarisë. Dhe ky numër llogarie do të bëhet mundur dhe kreditimin, marrjen e kësaj pake në mënyrë të drejtë për drejtë dhe ata ati që ka pasur marrjen e pagës më parë në bankë, sepse sigurisht nuk ka asnjë pagesë, në fakt nuk duhet të ketë asnjë pagesë jashtë banke, pavarësisht se e dim që një pjesë e pagesës e qarkullon jashtë banke, por të paktën një numër llogarie për ata që janë të deklaruar ekziston. Për ata që janë me pagë zero, do të jetë nevojshme, dhe thash janë gati 30.000, do të jetë nevojshme që ky informacion të merret, të procesohet, të komunikohet me bankat, të kalojë nga thesari dhe ky është një proces që do marrë 2 javët e para në mënyrë absolute. Qoftë për formularët, qoftë për qartësinë në llogari dhe kalimin. Kjo kohë do t'i shërbejë të gjithëve edhe për të mbaruar dhe të zgjeruar pyetjet, por njëkohësisht do t'i japë edhe qetësinë që ky fond do vinë në filan datë, kur është i parashikuar nga thesari dhe më duhet ta theksoj, asnjë dek thesari pavarësisht çfarë diskutimesh ekzistojnë që jo është i mbyllur, është i hapur, ne jemi të gjithë brenda të njëjtit rregull dhe rregulli i qeverisë është që gjithë punojnë në një kohë të caktuar. Kjo nuk do të thotë që thesari është i limituar në buxhete, është i karantinuar çdo individ që punon në një dek. Dhe kjo është arsyeja që punon me orë të shkurtuara, por fondet buxhetore ekzistojnë dhe janë të mundura për gjithë qytetarët sepse janë fonde të garantuara në akt normativ. Në këtë funksion unë do thosha të ecim përpara, të shikojmë dhe fondin e garancisë në ditët në vijim me bizneset dhe duke estimuar, vlerësuar gjendjen në radh parë të shëndetësisë dhe shëndetit të shqiptarëve, duke shpresuar që të ketë 0 persona të cilët afektohen me
humbjen e jetës dhe sa më pak të infektuar të rinj, ose ky numër të jetë sa më i ulët, por nuk e vlerësojmë dot sot që flasim, në varësi të muajit prill dhe të ecurisë së tij, të bëhemi gati, ndoshta ose për dalë nga një skenar, ose për të ridimensionuar këtë skenar. Kuptoj. Çoçoli, te kjo pjesë pikërisht pra këtë ndarje e bizneseve nën 140 milion lekë të vjetra dhe bizneseve të mëdha dhe nevoja për të marrë kredi bizneset për të paguar punojësin. Ndërkohë shumë për mesazhe që vijnë janë pafund dhe është e vështirë të lexoj të gjitha. Thotë un kam 10 punonjës në një hotel, ju thonë që hotelet lejohen të punojnë, ndërkohë që klientët e mi, shumica të huaj, nuk do të vinë. Ndërkohë kam asnjë klient në ditë do të paguaj kredin, qirarin e hotelit, me sa shoh thotë do të shkojnë në kolaps total. Mendoj se qeveria me paketën që ka përgatitur ka menduar për mbijetesën e veprimtarëve, domethënë atyre rrogtarëve. E përmendi dhe ministrja që kemi rrotull 30.000 vetë që figurojnë me pagesë zero në kuptimin që vetë bizneset për të ulur detyrimin e sigurimit shoqërore kanë regjistruar për shembull si të punësuar vetëm le të themi kryetarin e familjes, kur janë bizneset vogla dhe 2-3 tjerët që kanë marrë ndërkohë pak për efekt të mospagimit të detyrimit figurojnë me pak zero. Kështu që mendoj se është më tepër një ndihmë për mbijetesë në kushtet e luftës ku e dim gjithë që jemi. Nuk mendoj se bizneset që ju përmendët, qoftë në fushën e turizmit, qoftë në fushë të tjera të shërbimeve të patjetër është po, të mendojnë se kjo paketë do të vlej për diçka më shumë se sa si thua sigurimin e mjeteve të mbijetesës për punonjësit që janë në vështirësi. Prandaj edhe për këtë çështje si thua është e adresuar. Nuk mund të kërkohet që bizneset të ndihmohen dhe në prerogativet e tjera që kanë për vazhdimin e aktivitetit. Unë do të thoja që për momentin kjo është një paketë që do të fillojë të kuptohet se si do të menaxhohet ose sa do të performojë gjatë 2 javëve të parë të prillit, sepse edhe mënyra se si do të futet në funksionim në atë kohë realisht do të nisi të japi efektet e para, ndërsa duhet jemi shumë të kujdesshëm që edhe pjesa që qeveria e garanton, pra atë që quhet performanca e shtetit të jetë e garantuar, sepse shqetësimi që e kam si ekonomist është që performanca, plotësimi i të ardhurave tatimore do të lërë shumë për të dëshiruar. Dohet në nivele minimale të papara ndonjëherë, qoftë për TVSH-n, tatimin mbi vlerën e shtuar, qoftë për akcizën, qoftë për tatim fitimin, tatimin për të ardhurat personale e me radhë. Këto janë si thua bazat ku mbështetet një buxhet i shtetit dhe duhet parë me kujdes që mos realizimi i tyre i pritshëm, qoftë për këtë muaj, që zakonisht është pjellori në histori, në si thua aktivitet normal, qoftë edhe për prillin, pa folur pastaj për majin, të ketë mundësi që këto para, këto likuiditete shteti, qeveria të ketë, sepse si thua kërkesa do të jenë në rritje, duke parë edhe se si do evoluojë situata, por të paktën për prillin bëhet fjalë për rreth 300, në mos edhe më shumë, 350 milion euro që shtetit, buxhetit do t'i mungojnë nga këto mos realizime që përmenda. Prandaj ai 1.7% që përmendi ministrja të rritjes, si thua, zgjerimit fiskal, rritjes së borxhit, mbase edhe mund të mos mjaftojë. Duhet të shikojmë edhe alternativa të tjera. Është folur për zgjerim monetar, por duke patur parasysh inflacionin shumë të ulët që kemi, nëse do arrim diçka të marrim dhe aty fonde, apo nëse do të jemi detyruar dhe të prekim rezervën valutore. Kuptoj. Por ndërkohë, akti normativ përcakton përfituesit qartë, sepse duhet të sqaruar ndoshta se jo të gjithë bizneset 940 milion lekë fitojnë, zotja Denaj. Në fakt, një akt normativ përcakton buxhetet dhe janë aktet e tjera që dalin mbas buxhetit që përcaktojnë se si zbatohet. Në frym të asaj që tha zoti Çoçoli, më lejoni të theksoj që likuiditeti i qeverisë është shumë i rëndësishëm dhe është një nga prioritetet që ne matim çdo ditë. Në të gjithë valutat, si në lek, ashtu dhe në euro, që janë 2 valutat kryesore. Neve në menaxhimin e këtij likuiditeti dhe të marrjes së UA së shtuar si rezultat i ndryshimeve dhe nevojave,
qoftë në raport me uljen e të ardhurave të parashikuara apo ridimensionimin e shpenzimeve duke rritur ato të nevojshme brenda kësaj pakete, kemi rritur në 68.8 miliard lek për vitin nevojën e deficitit buxhetor, gati me 2 fishim. Dhe sigurisht kjo, nëse muaj prill dhe maj tregon që do të shkojmë në skenar negativ, është saktë ajo që tha Çoçoli, nuk mjafton. Dhe për këtë arsye ne pjesën e likuiditetit e kemi adresuar që tani, qoftë në tregun e brendshëm, me masat që jemi duke marrë, ashtu dhe në tregjet ndërkombëtare, të cilat marrin një kohë pak më të gjatë, dhe për këtë arsye ne e kemi nisur punën që kur nëse vjen kjo proces, të vendosim aty lidhjen e kontratës apo jo. Nëse ky nuk materializohet, atëherë do ta shtyp. Sigurisht ekonomia do ndikojë dhe të ardhurat e shtetit do kenë një ndikim të vazhdueshëm në raport me realizimin e të ardhurave, si në administratën doganore, e cila sot ndjen në mënyrë të menjëhershme importin e karburantit në veçanti, dhe prodhimet e Kinës që ishin të parat, importin e Kinës ishte i pari që ndikoi në muajin në ditët e para të muajit mars, por edhe administratën tatimore në TVSH, sepse sigurisht aktivitetet që pezullohen nuk ka si ta qarkullojnë TVSH-n. Megjithatë, në një nga diskutimet e ditës së sotme, darkës, u fol për çështjen e rimbursimit dhe unë dua të theksoj që rimbursimi të TVSH-s është adresuar dhe nuk duhet parë si një proces i shkëputur nga gjithë proceset e angazhimit të kahershëm tonit për ta paguar atë në kohë dhe sipas programimit që kishim parashikuar. Kështu që ne kemi akoma optimizëm që pagesa e premtuar rimbursimit të TVSH-s brenda metodologjive të hyra të para, të paguara të para do ndodh. Dhe ky likuiditet do shkojë në ekonomi. Megjithatë, të ardhurat tatimore do të zvoglohen dhe ne duhet të jemi të kujdesshëm se çfarë do të riformatojmë aty. Nëse flasim për tatim fitimin, unë përmenda pak më parë që tatimi fitimit për këtë muaj është një tatim fitimi i cili është i parashikuar, nuk mund ta ndikojë dyjavshi i fundit i marsit parashikimin e tatim fitimit, i cili për muajin mars është gati 8.2 miliard lek. Ajo që do ndikojë në mënyrë absolute është nga 1 prilli deri në 31 mars të vitit tjetër, i cili pavarësisht se si administrata tatimore e përllogarit me metodologjinë e saj bazuar në vitin e kaluar, ne jemi gjithë të vetëdijshëm që ky skenar nuk do të ndodhi, ashtu siç është i parashikuar dhe çdo muaj do të duhet apo në periudha të caktuara do duhet bëjmë rivlerësime. Kështu që ky do të jetë një efekt jo për 1-2 muaj, 3 muaj në raport me të ardhurat e buxhetit shtetit, do jetë për gjithë vitin që këtë vit dhe vitin tjetër. Dhe sigurisht shëndeti financiar i vendit është dhe vlen për të artikuluar që është i rëndësishëm pasi nuk mund pretendosh që të marrësh vetëm një paket apo dhe 2 paketa nëse nevoja do të shkojë për një zgjerim duke ridimensionuar shpenzimet, duke ulur ato shpenzime që këtë vit nuk do të materializohen dhe duke adresuar ato ndoshta ose në shëndetësi ose në paketa tjera, por të ardhurat do të afektohen më shumë se sa ky vit. Kjo është e sigurt. Të ardhurat tatimore. Dhe themi dhe ne përgatitemi për këtë skenar edhe nga aspekti i likuiditetit. Zonja Dene, nuk e di nëse si mund ta vazhdoj emisionin, sepse njerëzit realisht çfarë do hajmë në fund të muajit. Mund dua ta ndryshoj gjuhën e rëndësishme që ju po flisni për nevojën e financave publike dhe rëndësinë që ka dhe pjesa e tatim fitimit se si duhet menaxhuar, por njerëzit realisht po mendojnë që nuk na lejohet të shkojmë në punë. Shumica janë në punë informale ose kanë qenë edhe në punë të padeklaruar, shumica janë edhe në zonat e thella rurale dhe shqetësimi është nga të gjitha anët, pa shkëputur gjithë zinxhiri dhe po japim shomit të ndryshëm siç e bëjnë shtetet e tjera në Greqi apo në vende të tjera ku vetëm deklarosh të zura punës dhe merr automatikisht themi pagën në rast se është mbyllur biznesi. Ka biznese që thonë unë hyj tek biznesi që jam me qira, ndërkohë që jam makina me qira, makina nuk lejon të japë me qira dhe nuk marr asnjë lloj ndihme. Pra është nga të gjitha anët konfuzion dhe janë nga që është kaq e larmishme si thua ekonomia shqiptare, njerëzit nuk po marrin dot asnjë përgjigje dhe kanë përshtypjen. Shpresoj të jem gabim që edhe me ato 10 ditë që keni dhënë hapësirë nuk do jenë më të qartë dhe nuk e din sa do përfitojnë dhe çfarë do përfitojnë. Unë do të kontradiktoja, sepse besoj që
edhe pse është një orë e vonët, kemi folur kaq shumë për Po, dhe të falenderoj që more kohën, sepse publiku kishte shumë nevojë për këtë komunikim. Shtesat në nevojë. Tani unë ju kërkova me shumë mirësjellje që gjithë kërkesat ne adresoni ne dhe ne do t'i adresojmë një për një. Konfuzion nuk mund ta pranoj. Që jemi në situatë të vështirë, sigurisht që jemi. Dhe jemi të gjithë palët në situatë vështirë. Dhe çdo paqartësi e adresojmë, e shikojmë edhe kthejmë përsëri për tek qytetarët, qoftë në raport me oraret kur ato mund të ishin jo të qarta, ashtu dhe në raport me ndonjë procedurë të caktuar, por nuk mund të pretendojmë që të krahasohemi me masat e Greqisë apo të Kosovës, sepse janë ekonomi të ndryshme, apo të Gjermanisë. Unë do të isha shumë e lumtur të kisha formalizimin e Gjermanisë të Shqipërisë, dhe të flisnim për të ardhurat të tjera formale apo për skema të tjera. Megjithatë, ne kemi këtë buxhet, ne do menaxhojmë këtë buxhet, do ecim gjithë përpara bashkë, duke akomoduar të gjithë palët. Ne, si qeveri, mendojmë që adresimi i parë është i shtresave më të rëndësishme në raport me mbijetesën, por mbi të gjitha për të kuptuar që punësimi nuk duhet të cënohet nëse kjo është një situatë e përkohshme. Dhe për këtë arsye, edhe për bizneset, është adresuar ajo paketë që u tha, në mënyrë që punësimi të mos shkëputet, pra zinxhiri i punësimit mos shkëputet. Sigurisht, ka biznese që janë atakuar më shumë, më pak nga kjo situatë, jemi të ndërgjeshëm. Kjo nuk është një gjë që e kërkuam asnjëri nga ne, asnjë shtet, është një fatkeqësi që do duhet që rreth parë të kemi mundësi të jemi dhe dalim gjithë shëndetshëm nga kjo, është shumë e rëndësishme ta them këtë edhe një herë. Së dyti të dalim sa më pak dëm ekonomike, por nuk mund të pretendojmë që s'do dalim me asnjë dëm. Dhe këtë nuk mund t'ia kërkojmë që gjithë dëmin ta mbajë qeveria. Dhe sigurisht qeveria është aty për të dëshmuar një gjatësi. Mund të pyes çfarë skenari B dhe C, pra skenari B do të jetë ai diskutuar kur të gjithë faktorët, qoftë në raport me biznesin, me individën dhe me smundjen, apo shpresojmë jo me të ketë mundësi të diskutohet për një periudhë të paktën mbas një muaji. Paktën pas një muaji do mendohet për variantin B. Pra periudha e prillit është vetëm pagesa, siç thatë pak më parë, pagesa kryesore për shtresat e prekura, ndihma ekonomike të papunët, si dhe ata që janë biznesi i vogël. Mbështetja për shëndetësinë, fondet e emergjencës janë shumë të rëndësishme për të përmendur. Okej. Çoçori, mos e ke diçka tjetër për shtuar? Jo, mendoj se kuptohet qartë që kjo paketë ka të bëjë me mbijetesën. Unë qoftë për ata që janë të punësuar dhe që tani nuk punojnë dot kompanitë të konsoliduara, qoftë dhe në radh parë për biznesin e vogël, se aty kemi punësimin dhe më të madh. Kështu që me shifrat që ka dhënë paketa, flasim për këtë muaj, pra për prillin që po hyn, mund të jetë e përballueshme. Por mendoj se, siç e tha edhe sot ndoshta sekretari i përgjithshëm i OECD-s në një komunikim, e ndoqja në CNN, ai foli që në bazë të dhënave të tyre i bie që një muaj me ekonominë e kontraktuar, dhe nuk kemi vetëm ne, janë me qindra ekonomi të tjera të qindra shteteve të këtij lloji kontraktimi, mbyllje e ngrirje që po pësojmë dhe neve, bëhet fjalë për 2% të prodhimit kombëtar, domethënë të rritjes ekonomike. Kështu që mendoj se kjo paketë vlen pikërisht për këtë muaj, për prillin. Në rast se ngrirja do të vazhdojë më gjatë, atëherë me shumë të drejtë u përmend skenari B, sepse do ketë nevojë për mundësira të tjera. Domethënë, atë që përmenda pak më përpara, që përveç zgjerimit fiskal, që ne aty mund të shkojmë, përmendi pak edhe zoti Musha, 74-76% të prodhimit kombëtar në rritje të borxhit, të shikojmë dhe mundësitë e tjera. Pastaj, pagesa e mbijetesës do të kërkojnë ndoshta edhe sakrificat të tjera. Po urojmë që realisht skenari të jetë vetëm me këtë 2% që përmendi Angel Guria, sekretari i përgjithshëm i OECD-s. Dhe foli që për një muaj që kontraktohesh, 2% e prodhimit kombëtar të zerohet. Në këtë mënyrë se po funksionon ekonomia botërore. E tha sot në New York, në përgatitjet për G20-ën, që janë duke u bërë. Do rikthej. Më lejo zoti Kadia të përmend edhe mbështetjen e Bashkimit Evropian, është një nga mbështetjet që erdhin në mënyrë të menjëhershme në të njëjtën ditë që u anoncuar edhe lajmi shumë i mirë dhe i shumë pritur për aksesin në rrugtimin ton drejt Bashkimit Evropian, pavarësisht se në momente kaq të vështira për të gjithë. Për të gjithë, po. Gati
4 milion euro për mbështetje në sektorin e shëndetësisë, 11 milion euro për mbështetje sociale dhe 35 milion euro për rimëkëmbje ekonomike. Dhe kjo është një paketë e parë anoncuar që atë ditë, që sigurisht çfarë do thotë rimëkëmbje ekonomike? Pra pasi mbaroi virusi e tjerë do ndihmohet ekonomia? Do të na e zbardhin në ditët, është i njëjti proces. E kuptoj dhe jam dakord me ju që është e rëndësishme, por qytetarët janë akoma shqetësim për pagën në fund të muajit. Pra prandaj po mundohesh atë që dhe emisioni të ngrish shqetësimin në tërësitë e qytetarëve. Më shumë se sa 5 herë kam thënë nevojën e adresimit, kështu që besoj që në çdo fash që është përmendur është adresuar. Dhe mbështetja sociale që janë gati 11 milion euro, unë nuk mund të them sot kur Bashkimi Evropian do ta bëjë këtë të mundur, por sigurisht nuk është e pa rëndësishme për ta përmendur dhe 35 milion euro që janë për mbështetje ekonomike që mund të jetë lidhur me punësimin ose me sektor të caktuar të ekonomisë. Dhe të mos harrojmë që ka akoma hapësira për të parë se si ekonomia botërore apo institucionet ndërkombëtare mund të reagojnë në raport me ndihmën dhe jo vetëm me kredin. Çdo gjë është për të parë në javët në vijim, edhe një herë e theksojmë, nuk është diçka për të cilën ne themi sot e mbyllëm në marrëdhënie me qytetarët apo me bizneset. Ne në fakt sapo e kemi nisur, qoftë në raport me komunikimin, që edhe një herë i adresoj të gjithë këtë nevojë për qytetarët, ta adresojnë tek platforma, jo thjesht si një nevojë për të komunikuar nëpërmjet platformave, por sepse aty është mënyra se si zgjidhjet do të marrin përgjigje në mënyrë të vazhdueshme dhe ne të lexojmë në mënyrë të vazhdueshme edhe qasjen, apo të kuptohemi për çdo mas që merret, të cilën sigurisht në muaj pas muaj e vlerësojmë me një përkushtim të pamas për të gjithë qytetarët, për bizneset, për mbi të gjitha. Në radhë të parë tani është betejë për shëndetin, për të adresuar nevojat në shëndetësi në mënyrë që të mos kemi humbje jetësh dhe të kemi sa më shumë shtretur për të adresuar nëse do të ketë skenar të numrit të rritjes së infektuar. Zonja Denja, të ta falenderoj zonjën ministre për gjithë kohën që na kushtoi, ose i kushtoi qytetarë për të përgjigje, dhe jeni ministre që i ka rënë dy fatkeqësi natyrore njëkohësisht, pra dhe tërmeti dhe tashmë dhe koronavirusi, dhe shpresoj t'ja dilni mban. Unë shpresoj që ne të gjithë t'ja dalim mban, jo vetëm ne si ministri, por të gjithë qytetarët, dhe shpresoj që dalim me sa më pak dëme në njerëz, në sëmundje dhe mbi të gjitha në dëm ekonomike dhe të bashkëndojmë të gjithë veprimet së bashku. Edhe një herë të falenderoj edhe shpresoj që edhe me qytetarët bashkëpunimin dhe bashkëmendimin e pyetjeve do ta adresojmë ne së bashku me ekipin tim për pjesën e të gjithë pyetjeve për t'i marrë ne dhe t'i adresuar. Unë falenderoj shumë edhe ju uroj një natë të qetë. Faleminderit dhe ju uroj punë të mbarë. Ndërkohë, zoti Çoçoli, nëse mund bëjmë një përmbledhje dhe ndërkohë do kemi lidhje direkte dhe zotin Arjan Kadereja. Për këdo që ndoshta në pjesën e gjërave teknike të shqetësimeve të ditës nuk keni marrë përgjigje, u tha që ndoshta në 10 ditët e para të prillit, qeveria do dali me një platformë ku secili mund të aplikojë, të paktën nëse mund të përfitojnë ose jo, për pagën minimale 260.000 lekë për ato që janë bizneset të vogla, disa janë të përjashtuara që ose janë në operim e sipër. Shqetësimi bizneseve të mëdha vazhdon. Po, zoti Çoçoli? Besoj se përmbledhja do të kishte edhe kuptim në këtë mënyrë, në formë një mesazhi shumë të qartë në radhë parë për ata që përmendi dhe ministra mund të jenë ndoshta edhe 30.000, nuk janë pak, dhe janë ndoshta edhe ata më nevojtarët në gjendje pune, por që nuk kanë qenë të regjistruar. Domethënë nuk figurojnë për efekt të shmangjes së detyrimit të pagesës sigurimeve shoqërore. Janë të regjistruar por s'paguajnë sigurime shoqërore. Pikërisht. Pra nuk paguajnë sigurime shoqërore dhe praktikisht rroga atyre u figuron zero. Ata duhet jenë të parët që duhet ta kërkojnë. Domethënë nëpërmjet kësaj platforme është ajo thënia popullore zogu ha kur ciceron, kur e merr vesh e jema që ka nevojë të haj, ata duhet jenë të parët që të mos ngelen të fundit, sepse duke figuruar me pak zero askush në regjistra nuk do të mendohet që të rimbursojë të parët. Bëhet fjalë për mbijetesë, bëhet fjalë për sakrificë, bëhet fjalë që mund ta kesh patur rrogën ndoshta edhe 3 herë më të madhe, duhet të jesh i bindur që shteti për këtë kohë lufte mund të të ndihmojë vetëm me ato 226.000 lekë, si thua të reja 260.000 lekë të vjetrat në muaj. Ndërsa për skenarët e tjerë, për mundësitë e tjera të shtetit, shpresojmë që vërtet qeveria besar të jetë e përgatitur, sepse po vazhdojmë më shumë se sa
prilli shumë më tepër probleme do të kemi. Ndoshta majnë sërish qeveria mund të arrita përballoj me këtë pagesë minimale, duke parë ndoshta vërmend edhe nga ato që nuk do të shkojnë në 2 javët e para të prillit, por e rëndësishme është që çdo qytetar ta ndjejë veten të mos ndruhet edhe kur nuk ka paguar sigurinë shoqërore, por figuron edhe me pak zero të kërkoj atë që i takon. Riskun e tij që qeveria paktën me sa ka folur deri tani, me sa ka anoncuar, ja ka gati të paktën për 2 javët e para të prillit. Kuptoj. Keni plotësisht të drejtë. Zoti Kadare, ju keni ardhur nga Kanadaja, po jo, dhe Kanadaja ka marrë masat e ngjashme me pagesa për vende të pasura. Si e shihni zhvillimet dhe çfarë mund të thoni, çfarë tha nga ministri apo dhe situatën e të ardhmen si nga këndvështrimi ekonomist? Unë ndoqa bisedën, unë mendoj që paketa është më tepër ndihmë humanitare dhe biznes i vogël. Ndihma për biznesin jo të vogël nuk është direkte, është ndihmë që mbështetet tek garancia që u përmend. Unë mendoj që edhe në këtë fazë qeveria mund bënte më shumë. Dhe shqetësimet e biznesit, sidomos biznesi i turizmit, është një biznes që preket shumë dhe nuk dihet sa do vazhdoj prekja edhe mbas çlirimit nga virusi. Domethënë sepse për fat keq vendi që është prekur më shumë është Italia dhe nuk dihet sa do vazhdoj. Domethënë biznesi e ka shumë të gjatë afatin dhe unë mendoj që për biznesin e turizmit, por edhe për bizneset të tjera, jo të vogla, në Shqipëri duhet menduar seriozisht dhe një gjë mund të jepet që tani, domethënë qeveria mendoj që mund të kontribonte me pagesa papunësie për ato biznese që janë detyruar të nxjerrin si të papunë, të përkohshëm. Domethënë unë nuk e kuptoj pse ata do të domethënë ata kanë rrezik të humbin ata njerëz që kanë kualifikuar. Nuk ka rrezik sepse s'kan ku të shkojnë, këtu do mbeten, domethënë derisa të fillojë punë prap ekonomia. Kështu që unë themi qeveria mund të kontribonte, mund ta shikonte, domethënë në çmas mund të kontribojë me grante direkte për biznesin. Grante direkte sugjeroni juve dhe jo garanci për të marrë kredi biznesi për të marrë kredi për paga dhe jo për arsye të tjera. Është më mirë grant direkt që i shkon biznesit se sa. Që i shkon direkt biznesit, natyrisht qeveria mund mos kompensojë gjithë rrogën e papunësisë, mund të kompensojë një pjesë dhe biznesi mund të kontribuojë pjesën tjetër. Po duhet ketë një diçka direkte biznesi. S'ka asnjë gjë direkte. Duhet marrë kredi prap mbi bazën e garancisë. Ai fondi i garancisë, për shembull, mund të ndajë për gjysmë. Gjysma të lihe në formë garancie për kredit për ato biznese që kanë përfitime vitin e kaluar, të cilat mund të tiganisen, le të themi, me dhjamin e tyre për këtë periudhë, por bizneset që nuk kanë bërë fitime, po kanë bërë investime vitin e kaluar, ato biznese mund ndihmohen me grant direkt. Domethënë, natyrisht kërkon punë, por i shërbehet më mirë ekonomisë. Zoti Kadare, në këtë këndvështrim, qeveria ka bërë atë ndoshta që është që kap më shumë njerëz njëkohësisht dhe me kosto më të ulët se apo ka qenë me të vërtet pamundësia financiare, pra është strategjia apo është pamundësi financiare sipas këndvështrimit tuaj dhe çfarë dëgjove nga zonja Denaj pak më parë? Unë mendoj që qeveria ka një shqetësim, natyrisht gropa e buxhetit po hapet, për shkak të strategjisë që kemi ndjekur, që është më konservative, që kemi ndjekur për të përballur me koronavirusin dhe duket që është më e mira. Shpresojmë që të na dalë më e mira. Por kjo strategji ka koston më të madhe ekonomike për Shqipërinë. Dhe unë them që qeveria mund të ndërmerrte më shumë rrezik. Qeveria është vërtet që dyfishon deficitin buxhetor, siç tha dhe zonja ministre. Domethënë dyfishon deficitin buxhetor dhe nëse zbatohet ky skenar, domethënë, por nëse skenari përkeqësohet, atëherë deficiti buxhetor mund të jetë më i lartë. Është e vërtet, por unë mendoj që rreziku i humbjes së kapaciteteve prodhuese të Shqipërisë është real dhe e vlen një deficit buxhetor më i lartë për hir
të shpëtimit të një vlere shumë më të madhe të ekonomisë nesër. Në qoftë se i mbajmë kapacitetet prodhuese, ekonomia shqiptare do ngrihet në këmbë më shpejt dhe do ketë kosto më të ulta në të ardhmen. Dhe një mendim tjetër është që është e vërtetë që qeveria do ta financojë deficitin, është e vërtetë që qeveria do dalë eventualisht në tregjet botërore që të marrë hua për të rifinancuar borxhin, është një eurobond që maturohet dhe qeveria ka anuncuar edhe përpara në janar, në mos gaboj, që do dalë në tregje. Dhe është e vërtetë që qeveria ka shqetësimin për menaxhimin sa më konservativ të buxhetit, por është po aq e vërtetë, mendoj unë, që investitorët në borxhin e qeverisë do duan të dinë se si i mbron qeveria kapacitetet prodhuese. Ata e kanë shumë qartë. Dhe për të marrë borxh duhet dinë nëse ti ka marrë masa mjaftueshme për të mbajtur gjallë bizneset e veta, sepse ato do i rikthejnë pastaj dhe taksat. Ato do të paguajnë borxhin. Kush do të paguajë borxhin? Bizneset që do t'i mbajmë në këmbë. Domethënë, prandaj sugjeroni më shumë, pra mund të marrë borxh më shumë nëse i shkon grant direkt e bizneseve të mëdha apo bizneseve prodhuese që të mbijetojnë për fazën e dytë. Unë mendoj që po e shpreh tamam, domethënë atë që desha të thosha unë. E mendoj këtë që qeveria ka hapësirë dhe ka kredibilitetin e mjaftueshëm që të marrë hua më shumë, dhe unë e them që e blen huaja. Natyrisht, përqasja duhet bërë e kujdesshme. Po që në këtë hapin e parë, më duket më i kujdesshëm se ç'duhet. Po një diskutim që është hedhur në diskutim faqe Ndërpres, një diskutim është dhënë që Banka e Shqipërisë mund të blejë me lehtësim sasio, pra me premtim para së re themi për bler borxhin publik për të kaluar këtë situatë. Është diçka që rekomandoni, duke qenë se keni qenë antar i Këshillit Mbikëqyrës Bankës së Shqipërisë? Banka e Shqipërisë i ka lehtësuar kushtet e kreditit edhe për qeverinë. Masa e fundit që mori, për shembull, ja lehtëson qeverisë marrjen e brendshme. Nuk është puna se qeveria nuk merr dot borxh. Qeveria merr borxh dhe e merr me kosto të ulët në lek. Edhe në euro në të kaluarën deri tani e ka marrë me kosto të ulët, goxha të ulët. 3.5% ka qenë kosto e eurobondit të fundit. Në mos gaboj dhe ishte një goxha shumë. Domethënë qeveria me situatën buxhetore që ka, unë them që ka kredibilitetin mjaftueshëm që ta financojë aktivitetin, të financojë edhe një deficit më të lartë. Qeveria nuk e bën, domethënë është e kujdesshme sepse është, domethënë do të paraqitet kundrejt investitorëve potencial në situatë buxhetore sa më të qepur, sa më të mirë. Dhe kjo është e natyrshme, domethënë është e natyrshme, por unë mendoj që konservatorizmi i tepruar mund të na shkaktojë probleme me bizneset që mund të jenë në përgjithësi. Dhe sidomos me disa biznese që do të zgjatet situata e vështirë, qeveria duhet ta ketë parasysh. Unë me dëgjova zonjën ministre, ajo tha që këtë planin afat shkurtër, 3 mujor, edhe mund ta shohim, gjatë rrugës, dhe unë uroj që ta shohin, në sensin që disa biznese, jo të vogla, duhen ndihmuar drejt për së drejti, dhe jo indirekt me kredi. Zoti Kadare, zoti Çoçoli, falenderoj të dyve që pranuat ftesën këto orë të vonë. Emisioni ka kaluar çdo lloj pritshmërie për shkak të shqetësimeve të shumta që kanë qytetarët. Falenderoj të dyve dhe ju uroj javë të mbarë në karantinë. Gjithashtu. Faleminderit që ndoqët emisionin Ekopolitikë. Ishte një emision ku mundua të sqarohet paketa ndihmëse që ka menduar qeveria shqiptare, e cila futet në fuqi, themi që nga data 1 prill dhe ndoshta pagesat bëhen në fund të prillit. Kjo është e rëndësishme për t'u shpjeguar për qytetarët që na kanë ndjekur. Natën e mirë dhe urojmë që të paktën kjo situatë kalojë sa më shpejt. Natën e mirë. Ekopolitikë mundësohet nga Raiffeisen Bank.